Përshëndetje, unë jam Gjon Bevir dhe ndihemi nderuar dhe i privilegjuar që po komunikoj me ju. Në 31 maj 2010 Perëndia foli me mua. Dhe Perëndia më tha: "Bir, i ke shpërndar me besnikëri materialet e tua me komunitetin anglisht folës. Por tani dua që ti të marrësh materialet që të kam dhënë dhe ti vendosësh në duart e pastorëve dhe predikuesve të mbar botës." Nuk e kuptoja se çfarë do të thoshte kjo gjë, derisa i hyra rrugës të këtij misioni. Tashmë kemi patur mundësinë që më tepër se 10 milion materiale t'ju shpërndajmë pastorëve dhe predikuesve si unë në të gjithë botën, në gjuhën e tyre. Me anë të këtyre materialeve synojmë që të bëjmë atë që Jezusi na urdhëroi të bëjmë, që do të thotë të shkojmë në të gjithë botën dhe të bëjmë dishepuj nga të gjitha kombët, duke i mësuar ata të zbatojnë gjithçka që ai na ka urdhëruar të bëjmë. Ndjej një ngazëllim të madh për ju predikues. E vlerësoj atë që bëni, i di përpjekjet tuaja të mëdha. E di sa kohë i kushtoni punës dhe e di se çfarë ankthi keni për fjalën e Perëndisë. Prandaj, dua t'ju inkurajoj që të bëni këtë gjë. Shqyrtoni këto materiale që ju janë dhënë dhe i studioni vetë ato. Por aty do të shikoni edhe një gjë që quhet cloudlibrary.org. Ju mund të shkoni te Cloud Library dhe mund të shkarkoni gjithçka, falas në gjuhën tuaj. Dhe ja çfarë kemi dëshirë që të bëni. Ne duam që të mblidheni me njerëz të cilët i drejtoni, qoftë në kishën tuaj, qoftë në shkollën biblike, dhe u thoni atyre që ta hapin faqen e cloudlibrary.org. U thoni që ti shkarkojnë të gjitha këto materiale dhe më pas i punoni së bashku si grup. Nëse ndërtojmë kisha të forta, ne do të ndryshojmë komunitetet tona. Nëse ndërtojmë kisha të forta, njerëzit e komuniteteve tona nuk do të përfundojnë në shkatërim të përjetshëm. Jezusi erdhi që të vdiste për mëkatet e të gjithë botës. Këtu përfshihet edhe komuniteti juaj, rajoni juaj. Gjithashtu mendoni për mënyra të shumë llojshme për të organizuar studime dhe madje shpërndani edhe diploma për ata që përfundojnë një kurs. U jepni një diplomë. U thoni se kanë përfunduar këtë kurs dhe i ndihmoni të rriten më shumë në njohjen e Perëndisë. Nxisni tek ata urinë për të rritur në njohjen e Perëndisë, sepse nëse ata ndryshojnë sferën e tyre të ndikimit, atëherë komuniteti juaj do të ndryshojë shumë shpejt. Ne të Messenger International ju duam shumë. Punë të mbarë me këto materiale. Mirë se erdhët tek i prirur nga përjetësia. Ky ka për qenë një studim jashtëzakonshëm, sepse fryma e Perëndisë është tek ky mësim. Dhe është i mbushur me fjalën e përjetshme të Perëndisë. Unë besoj, sa shtu si që ndodhi me mua që jeta ime u ndikua nga ky libër më shumë se gjithë të tjerët, pra ai ka ndikuar shumë tek unë, e njëjta gjë do të ndodh me ju. Përse është më rëndësi të flasim për të përjetshmen? Po jo, them tani. Bibla na thot se doktrina e gjykimit dhe shpërblimeve të përjetshme është një doktrinë bazë e Jezus Krishtit. Mendoni për atë që keni mësuar në fillore, leximin, shkrimin, mbledhje, zbritje. A mund të vazhdosh shkollën e lartë pa ditur lexim, shkrim, mbledhje, zbritje? Këtë po mundohen të bëjnë të krishterët, ndërtojnë jetën e tyre të krishterë pa i kuptuar gjykimet dhe shpërblimet e përjetshme. Pra, si do ta fillojmë studimin? Edhe unë ju luta Zotit. Zot, si tua them njerëzve? Ai më tha: "Tregoj ju një histori." E pra, unë ndërtova një histori prej 80 faqe të gjatë, me titullin Afabel. Është shumë e rëndësishme ta lexoni apo ta dëgjoni atë. Por duhet ta lexoni edhe këtë libër. Unë kam mësime vetëm 30 minutëshe me ju. Sidoqoftë, ky është libri më i gjatë që kam shkruar dhe kam punuar 400 orë për të. Ky libër ka kaq shumë gjëra, sepse ai do ta transmetojë jetën tuaj siç nuk ju ka ndodhur kurrë më parë. Tani, le ta nisim këtë studim. Le të studiojmë këtë të vërtet jetë ndryshuese, i prirur nga përjetësia. Mirë se erdhët tek studimi i prirur nga përjetësia. Jam i gëzuar që kemi miq nga shumë vende, nga Kanadaja, nga Hong Kongu, nga e gjithë Koloradoja, e që do të flasim për temën e rëndësishme të përjetësisë. E dini, kur Zoti më foli mua dhe më tha të shkruaj këtë libër, dhe si që dini, unë kam shkruar 19 libra, por asnjë libër nuk ka ndikuar tek unë aq shumë sa libri i prirur nga përjetësia. E them sepse ka 10 vjet që është botuar. Është për vjetori 10. Dhe të them vërtetën, nuk kemi marrë kaq shumë dëshmi jetë ndryshuara nga një studim i vetëm. Po pse të flasim për përjetësinë? Përse të harxojmë kohën? Mbase mendoni, kam aq shumë punë ditore. Por ja si është puna? Nëse ju keni një këndvështrim të përjetshëm,
Dhe dëgjoni, në udhëtimet e mia takoj plot të krishterë me një konvështrim 80-90 vjeçar. Me një konvështrim të tillë ti merr vendime të ndryshme. I sheh gjërat ndryshe. Nuk i duron dot gjërat që do t'i duroje me një konvështrim të përjetshëm. Prandaj duhet që ne si besimtar të mos i shohim jetën si periudha 80-90 vjeçare, por me konvështrimin e përjetshëm. Gjë e parë që do të flasim është përjetësia. I prirur nga përjetësia. Të flasim për përjetësinë. Tek Jobi, kapitulli 36, vargu 26, është një varg i jashtëzakonshëm i shkrimit. Numri ditëve të tij të përjetshmit, pra, është i panjohshëm. Dhe po mendoja dhe thash, meqenëse askush nuk e kupton përjetësinë, të shohim çfarë do të thonë fjalorët për përjetësinë. Dhe u habita. Pas disa të tillë, dhe këto janë dy fjalorë të njohur. I pari e quan kohë e pafundme. I dyti e quan forma e të ekzistuarit jashtë kufive kohore. Unë ngrita duar dhe thash, po këto nuk përputhen. Imaginoni dy libra shkence. Njëri thot peshku është vertebror që jeton jashtë ujit, dhe tjetri thot peshku është vertebror që jeton ujë. Këto duhet i studiojmë dhe njërin do ta eliminojmë, apo jo? Kështu do të bëjmë edhe këtu. Sepse askush nuk e kupton dot përjetësinë. Ja një shembull. Mendoni për diçka që është e pafundme, dakor? Mendjet tona nuk i kuptojnë gjërat e pafundme. Ja mendoni për fundin e universit. Më thoni ku është? A ka ndonjë mur aty? Si është i ndërtuar muri? A është fundi i universit mbrapa ti? A ka hapësirë pas murit? A është ky fundi i universit? Nuk e gjeni dot fundin e universit. Mendoni për Perëndin. Mendoni pak për Zotin. Nuk ka fillim. Nuk e ka krijuar njeri, nuk ka nën, nuk ka baba, as fillim. Psalmi 90 vargu 2 thot: "Nga mot dhe përjet ti e Perëndia." A e kuptojmë dot? Mendja jone ka të pamundur. Por kjo është e mrekullueshme. Atë që mendja jo nuk e kupton, Zoti e ka vënë në zemër. Sepse Predikuesi 3 vargu 11 thot: Ai Zoti ka vënë madje përjetësinë në zemrat e tyre. Perëndia ka vënë përjetësinë në zemrat tona. Kjo është e manitshme. Për këtë arsye Bibla thotë tek Psalmi 14 vargu 1, i pamendi ka thënë në zemër të tij, nuk ka perëndi. Tani nuk thotë se i pamendi e ka thënë mendje. E dini që ka ateist, dëgjoni me kujdes. Ka ateist që besojnë me zemër që Perëndia ekziston. Kuptoni? Unë dhe Liza kishim një shok që ka shkuar tek Zoti. Por vite më parë, a ishte një nga kirurgët më të mirë të Oklahomës. Dhe ishte një ateist shumë kokëfort. Po t'i dëshmonte dikush, a ja merte Biblën dhe ja shkelte me këmbë. Por a i ndjeu disa simptoma në trup. Me që ishte doktor, e kuptoj që nuk ishte mirë. A i shkoj në qytetin e lindjes dhe shokët e ti operuan, por sa e hapën, e mbyllën. Dhe i than të bënde gjërat e fundit, se kishte 24 orjet. Dhe i tha, dhe po e citoj, ushtriva të mbrëmje dhe mendova. Mendova do të shkoj në shtëpi, por jo në shtëpin e dur. A nuk është çudi? A i vdish dy herë atë natë. Dhe a i e përshkruan, por unë nuk do të citoj për vojën që a i pati për vajtje në ferë. Por e njallon dy herë. Një nga doktorët e ti erdi dhe u lut me të, që ta pranon të Jezusin si shpëtimtar dhe Zotin e ti. Më pas miku im tha, a e pranon edhe si shëruas? Po sigurisht që po, tha i. Tre javë më pas doli nga spitali dhe jetoj plot vite të tjera duke dëshmuar kudo për Zotin. E pra, i pamendi, thot në zemër të ti që nuk ka Zot, sepse i mohon atë që Zoti i ka vënë në zemër. Kjo nuk ka justifikim. Këtë do ta studiojmë edhe në seancën e radhës. Le ta përkufizojmë përjetësinë. Më mirë ta lexoj nga libri, sepse kam edituar dhe jam lutur për të. Po e lexoj nga libri. Përjetësia është e përjetshme. Ajo nuk ka fund. Megjithatë, nuk është vetëm një kohë e pafundme, sepse ajo nuk i nënshtrohet kohës. Përjetësia ka përzien kohën. Ta shpjegosh përjetësinë thjesht si një kohë zgjatje e përjetshme, do të thotë të humbasësh tablon e plot. Për të patur këndvështrim më të mirë mbi përjetësinë, ne duhet të shohim vetë Perëndin. Fuqia, njohuria, mençuria, zgjuarësia apo lavdia e tij nuk kanë kufi. Dhe këto janë vetëm disa. Ai është vetë ekzistues. Ka qenë gjithnjë dhe do të jetë gjithnjë Perëndi. Ai quhet Ati i përjetshëm. Ati i përjetësisë. Tek Isaia kapitulli 9 vargu 6. Në një përkthim tjetër ai quhet Mbreti i përjetësisë. Tek e parë Timoteut kapitulli 1 vargu 17.
Në të gjendet gjithçka që është e përjetshme. Në fakt, në të gjendet vetë përjetësia. Gjithçka që është jashtë tij është e përkohshme dhe ndryshueshme. Pavarësisht sa e mirë, fisnike, fuqishme ose e qëndrueshme mund të duket, një ditë ajo do të mbarojë. Ajo që thot Perëndia është e përjetshme. Ai nuk mund të gënjej. Fjala e tij nuk mund të shkelet. Prandaj ajo që thot ai s'mund të ndryshojë. Ndryshe nuk mund të quhet i përjetshëm. Mendojeni pak. Çdo gjë e Zotit është e përjetshme, përfshir gjykimet e tij. Shoqëria e sotme e ka të vështirë ta kuptojë këtë. Sepse në kohët tona gjykimet dhe ligjet tona ndryshojnë vazhdimisht. Po lexoja në internet këto dy javët e fundit. Një burr, 52 vjeçare, identifikon veten si vajzë 6 vjeçare. Ai vesh fustan të vogël, i bën flokët bishtaleca, ka një kukull të madhe dhe ka braktisur grua e fëmijë dhe banon me dy prindër që po e rrisin. Ai ngjet makinën si vajzë 6 vjeçare. Pyetja ime është, si nuk thot kush diçka për këtë? Pse bëjnë intervista në televizion? Çfarë do të ndodhë pas 20 vitesh? A do të jetë një vajzë 26 vjeçare? Si do të sillet në shoqëri? Pas një tjetër dokumentar, bën edhe një emision për këtë. Për një njerëz që identifikon veten si qen. E pash që hapi një kuti të vogël me ushqim për qen. E hodhi në një tas dhe u ul në tokë ta hante. Pash një studim të Universitetit të Washingtonit. Më habiti. Një djalë po intervistonte studentët me pyetjen: "Ej, çfarë do të mendosh po të them se jam kinez?" Dikush ju përgjigj: "Sa gjë e bukur." Ata. Të tjerët i pyeti: "Çfarë do të thoni po t'ju them se jam një kinez 2 metra gjatë?" Dikush i tha: "O, bukur plako. Të lum." Shkoj tek një tjetër e i tha: "Çfarë do të mendosh po të them se jam një grua kineze 2 metra gjatë?" E një grua e pa dhe i tha: "Më bet shefi." Tani po mendoja, para 20 vjetësh, këti burri që vishet me fustan dhe sillet si vajzë 6 vjeçare, do t'i thoshni me dëmshuri: "Ti ke nevojë për psikiatër apo jo?" Por sot nuk kemi standarde apo norma të qëndrueshme. Por Zoti nuk është i tillë. Ai është nga përjetësia në përjetësi. Fjala e tij nuk ndryshon. Shumë veta nuk e ndërtojnë jetën mbi të përjetshmen. Pyetja ime është: çfarë do të bëjmë kur të dalim para tij në gjyq? Më thoni. Ç'thua John, se ka ditë gjykimi? A nuk e ka shpikur Hollywoodi apo të tjerët këtë për t'i tremur njerëzit? Jo, në fakt. Do të vijë dita kur Perëndia do të gjykojë të gjithë botën përmes Jezus Krishtit. Të gjithë botën. Kisha e hershme e thoshte shpesh këtë. Shikoni Veprat e Apostujve, kapitulli 17. Perëndia pra, duke mos vënë re kohrat e padijes, tani urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen. Sepse ai ka caktuar një ditë në të cilën do të gjykojë me drejtësi botën me anë të një burri të cilin ai e ka caktuar. Dhe për këtë u ka dhënë të gjithëve një provë të sigurt, duke e ringjallur prej së vdekurish. Mbas ju tremeni po të flasim për ditën e gjykimit. Por shikoni se çfarë bën apostulli Paul këtu. Ai po i predikon një burri me emrin Felix. Edhe gruaja e tij Drusila është aty. Ky nuk është njeri i zakonshëm, ai është qeveritar. Ai është njeri me peshë. Gjithë salla është plot me njerëz me rëndësi. Shikoni çfarë i predikon Paul atij. Dhe ai nuk është i shpëtuar. Por ndërsa ai fliste për drejtësi, flet me qeveritarin, drejtësi dhe përmbajtje dhe për gjyqin e ardhshëm, Felixi, shumë i trembur, u përgjigj: "Për tani shko dhe kur të kem kohë, do të dërgoj të të thërasin." Ai e trembi. Duhet të them diçka. Ka frikë të shëndetshme dhe të pashëndetshme. Mbaj mend kur isha në fillore, erdhën dhe na bën 2 ditë seminare për drogat dhe na folën për efektet e LSD-s dhe heroinës. Më besoni, aty më hyri një frikë shëndetshme. Edhe pse jo besimtar dhe djalë festash, para shpëtimit, nuk i prekja kur drograt, se kisha një frikë të shëndetshme. Dhe kur Perëndia flet për ditën e gjykimit, kur kisha hershme flet për ditën e gjykimit, kjo shkakton një frikë jo të mirë, por një frikë të mirë, që sot e kemi humbur, sepse sot nuk predikojmë sa duhet. A mund të thoni një amen? Mirë. Tani, dua të kaloj tek shkrimi kryesor për këtë studim. Në fakt, i gjithë libri im bazohet tek ai i Hebrejve, kapitulli 6. Aty na thuhet: "Prandaj duke lënë mësimin fillestar të Krishtit,
Le të kalojmë te përsosja. Pa hedhur përsëri themelin e gjykimit të përjetshëm. Tani, sipas autorit të Hebrejve, doktrina themelore ose fillestare është gjykimi i përjetshëm. Mendojni pak, çfarë mësojmë në shkollë fillore? Gjithë elementët mbi të cilat ngrihet arsimimi në vazhdim. Mësoni leximin, shkrim, mbledhje, zbritje, apo jo? Si mund të bësh gjimnaz apo universitet pa ditur leximin? Pa ditur shkrim? Pa ditur mbledhje, zbritje? Nuk e bën dot. A e dini se sa të krishterë duan të ndërtojnë jetën e tyre pa parimin elementar? Mësimet fillestare të Jezus Krishtit për gjykimin e përjetshëm? Sipas Zotit, ky është një themel. Pra pyetja ime është, pse nuk flasim për këtë gjë? Mendoni se e kam pasion? Po e kam. Sepse jam lutur dhe kam kërkuar Zotin prej javësh. Dhe dua që kisha e sotme të jetë si ajo e hershme. Kemi folur për atë ditë, sepse ajo zgjon diçka tek njerëzit. Zoti na e ka vënë përjetësi në zemra dhe duhet predikuar që njerëzit të zgjohen. Apo më ndiqni? A mund të thoni amen? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim videosh, falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër, kliko te cloudlibrary.org. Mirë, ajo që shohim këtu është gjyqi i përjetshëm. Thoni të gjithë gjyqi i përjetshëm? Problemi është kur njerëzit dëgjojnë fjalën gjyq, ja çfarë mendojnë? Dënim. Apo jo? Mirë, tafshim këtë për momentin. Fjala gjyq në greqisht është krima. Tani, për kufizimi themelor i kësaj fjale është një vendim. E kuptoni? Do ta zgjeroj pak me për kufizimin e fjalorve. Një vendim që rezulton nga një hetim. Të ndash, të vendosësh dhe të bësh dallimin nëpërmjet të mirës dhe të keqes. Ky është kuptimi i kësaj fjale. Po ta lexojmë sërish Hebrejve kapitulli 6 me këtë sy, do t'ju duket ndryshe. Prandaj, duke lënë mësimin fillestar të Krishtit, le të kalojmë te përsosja, pa hedhur përsëri themelin e vendimeve të përjetshme. Çfarë do thotë kjo? Në ditën e caktuar që Jezusi do të gjykojë njerëzimin, do të gjykojë botën, ai do të marrë vendime. Do të hetojë jetën e secilit nga ne. I shpëtuar apo i pashpëtuar. Do të flasim për dy lloj gjykimesh. Për besimtarin dhe për personin që s'e ka pranuar kur Krishtin. Por në atë gjyq, ai do të hetojë jetën tona. Dhe në fund do të merren vendime. E dini çfarë lexojmë këtu? Janë vendime të përjetshme, që do të thotë ato vendime nuk do të ndryshojnë kurrë. Nuk do të rishikohen, tjetërsohen. Do të jenë të përjetshme. Kjo është e mrekullueshme. A mund të thoni amen? Tani pyetja e radhës është, cili është kriteri i vendimit? A nuk do të ishte mirë po ta dinim? Por Jezusi na e ka thënë. Shikoni çfarë thot ai tek Gjoni kapitulli 12. Jezusi thot: "Kush më hedh poshtë mua dhe nuk i pranon fjalët e mia, ka kush e gjykon." Fjala që kam folur. Shikoni me vëmendje. Fjala që kam folur, ajo do ta gjykoj atë në ditën e fundit. Ne dim se cili do të jetë gjykimi. Nuk do të ketë zbulesa të reja, nuk ka risi. Vetëm ajo që ka është thënë me kohë. Ne dim kriterin e fronit të gjykimit. Dhe kjo me emocionon jashmase. Tok fjalëshi në ditët e fundit, që përdor Jezusi këtu, është një fjalë tjetër që nënkupton ditën e gjykimit, si tek veprat e apostujve 17. Këtë e konfirmon Jakobi. Jakobi konfirmon këto fjalë të Jezusit. Kur e lexojmë Dhjetën e Re, po ta shohësh me kujdes, e dini si vet identifikohet Dhjata e Re? Me këto dy gjëra, shkrimi dhe ligji i lirisë. Kështu e identifikon veten Dhjata e Re. Shikoni çfarë thot Jakobi. Flisni ashtu, mos harroni që i shkruan besimtarve.
dhe veproni ashtu si kur duhet të gjykoheshit, fjala krino në greqisht, nga ligji i lirisë. Ligji i lirisë. Pra e dim kriterin. Nuk do të ketë surpriza. Unë e imagjinoj Jezusin që thotë, kam thënë këtë, kam thënë atë. Dhe njerëzit thonë, por Jezus, por unë ju thash, fjala e Zotit është kriteri. A mund të thoni amen? Shumë besimtar dhe jo besimtar po lejojnë në padije që kjo ditë e caktuar të afrohet me shpejtësi e pahetuar. Dua t'ju jap një shembull të asaj që ndodh në frym. Para disa vitesh Coloradoja e ligjëroi marijuanën. Kemi plot dyqane ku shitet. Ta zëm se dikush nga Colorado shkon në Singapore. E merr udhëtimin me qef. Nuk ka qenë kur atje. Un kam qenë 12 herë në Singapore. Dhe e di se po të futesh drogra në Singapore, të varin ose të ekzekutojnë me një lloj forme tjetër gjithsesi. Dikush nga Colorado e thot, dua të gjej shok në Singapore dhe mbush valizën me marijuan që e ka blerë në dyqan në Colorado. Shko në Singapore, qef i madh takon njerëz u thot, dua të t'jap diçka, ju sjell në qef, është maksimumi jetë. Pa pritmas, e arrestojnë. Dhe e fusin në burg. A i thot, çfarë patet? E nxjerrin para gjykatësit në Singapore, por gjykatësi shpall vdekje. Ky djali thot, prit pak, prit, prit, ç'është kjo vdekje? Vdekje? Çfarë kam bërë? Futet një sasi droge në vendin ton. Po, çfarë problemi ka? Ligji i vendit ton nuk e lejon. Por unë vi nga një vend ku lejohet. E kam blerë në një dyqan në Colorado. Nuk më duhen ligjet e vendit tënd, por ligjet e vendit tim. Duhet të kuptoni diçka. Kemi mbretërinë e qellit, dhe mbretëria e qellit ka disa ligje dhe rregulla. Po të bëjmë paralelizmin, bota është si Coloradoja dhe qelli si Singapori. E kuptoni krahasimin në këtë shembull? Është e rëndësishme. Duhet të bëjmë kujdes për atë ditë. Çfarë doni të bëni? Doni të keni frikë dhe padije? Apo doni të njihni një Perëndi të dashur? Zotin që dha jetën në kryq dhe vdiq për ne? A doni të dini çfarë thot ai? Apo doni frikën dhe padijen? Zgjidheni vetë. Se di për ju, por unë dua ta di. Dua ta di sepse Zoti na e bën të mundur të kuptojmë fjalën e tij. A mund të thoni një amen? Ja si është puna, a jeni gati? Ne mund të përballemi me siguri me këtë ditë. Kjo meriton një amen. Nga e di këtë gjë? Sepse na e thot tek ligji i lirisë. Shikoni çfarë thot Gjoni. Gjoni thot, në këtë u përsos dashuria. Thoni të gjithë dashuria? U përsos. Fjala përsos do thot u maturua. E kuptoni? Në këto u përsos dashuria me ne, që të kemi guxim në ditën e gjyqit. Sa e bukur, sepse si kurse është ai, po kështu, jemi edhe ne në këtë botë. Si e kuptoj unë këtë? Kur dashuria e Zotit përsoset në jetët tona, ne fitojmë siguri për ditën e gjyqit. Pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo? Shikoni këtë varg. E pare Gjonit, kapitulli 2, vargu 5, thot këtë. Por kush e mban fjalën e ti? Në të, me të vërtet dashuria e Perëndisë është e përsosur, ose maturuar. Ja si është puna. Ne nuk e kuptojmë mirë çfarë është dashuria. Një ditë po lutesha, fryma e shenjtë më foli dhe tha, Bir, shumë besimtarë në kishë, kanë një përshkrim të përgjithshëm të dashurisë. Dua t'ju shpjegoj më tepër këtë gjë. Ta zëm se kemi një fëmijë që se kupton dallimin mes burrit dhe gruas. Sot kemi edhe të rritur që se kuptojnë dallimin nëse. Por i themi fëmijës, burri ka dy krah, ka dy këmbë, burri ka dy sy, burri ka një hund, dy vesh, burri ka flok. Djali shkon tek burri dhe thot, ja një burr. Por nuk është burr, është grua. Sepse nuk i tham fëmijës dallimin thelbësor. I tham të përgjithshme. Në kishë ne themi, dashuria është e mirë, ashtu është dhe dashuria e botës. Dashuria është e duruar, edhe dashuria e botës është e duruar.
Dashuria nuk është krenare, nuk mburret. As dashuria e botës nuk mburret. Nëse duam mendim madhësinë, as tek sportistët kur mburrin veten. Pra, nuk ja shpjegojmë dallimin specifik mes dashurisë së botës që quhet fileo dhe dashurisë së Zotit. Ja ku e keni, e pare Gjonit 5:3. Sepse kjo është dashuria e Perëndisë, që ne të mbajmë urdhërimet e tij. Dhe urdhërimet e tij nuk janë të rënda. Doni ta dini pse janë të rënda? Sepse Zoti na ka dhënë hirin e tij, që na jep fuqi të bindemi fjalës së tij. A nuk ju gëzon kjo? Ju pyeta, a nuk ju gëzon kjo gjë? Çelësi është të dim çfarë do mbreti dhe thjesht të bindemi me fuqinë e hirit. E dini çfarë? Nëse ngas makinën me 100 km në orë në një zonë me 50 km në orë, nuk do të kem siguri sepse do të hap syt për policin. Por kur jap me 50 në një zonë me 50, jam i sigurt. Nuk kam frikë se do të më arrestojnë apo gjobisin, apo jo. Apo më ndihni? Çelësi është të kuptojmë çfarë pritet nga ne. Prandaj duhet ta kalojmë kohën me fjalën e tij. A mund të thoni amen, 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 amen? Pra gjyqi përmbledh shumë gjëra, por do të flas vetëm për dy. Kemi gjyqin e botës, kemi gjyqin e besimtarve. E dini se ka një gjyq për ëngjëjt? Ku do të marrin pjesë besimtarët? Biblia thot qartë këtë gjë. Ja ku jemi tani. Shikoni çfarë thot apostulli Paul. Unë pra, kështu vrapoj. Jo sikur jam në pasiguri, kështu luftoj me grusht, jo sikur rrah erën. Madje mundoj trupin tim dhe e nënshtroj, se mos pasi të kem predikuar të tjerëve, të bëhem për të hedhur poshtë. E dini çfarë Paul thot Paul? Unë vrapoj me synim, pra i nxitur nga përjetësia. Po të shihni fjalën i nxitur, ajo do të thotë të vësh në lëvizje, të udhëheqësh, të kontrollosh, të drejtosh ose të sigurosh forcën motivuese. Kur ne kuptojmë përjetësin, kur e kuptojmë, ajo gjendet në fjalën e tij. Fjala e tij është e përjetshme, qielli dhe toka do të kalojë, por fjala ime do të mbetet përjetë. Kur e kuptojmë mirë fjalën e tij, është si të ngasësh makinën me 50 në një zonë me 50. Jemi të sigurt, të qetë, të lumtur, të përmbushur. Pse? Sepse e dim se mbreti i gjithësisë kënaqet që ne ecim në rrugën e tij. A mund të thoni amen? Tani dua t'ju pyes, çfarë drejton dhe motivon jetën tuaj në këtë tokë? E përjetshmja apo normat tona kulturore? Mos ndoshta mendimet tona? A bazohemi te kurtësia hyjnore apo krahasohemi me njëri tjetrin? A bazohemi tek tradita, tek supozimet? A bazohemi tek mitet? Ato të qëndroj themeli i jetës tonë para fronit të gjyqit. Juve që po e bëni këtë studim, duhet ju them. I thash Zotit, Zot, si t'ja përcjell brezit tim këtë? Zoti më foli shumë qartë. Bëj atë që bëra unë. Tregoj një histori, dhe me të ilustro fronin e gjyqit. Zoti më dha historinë, është 82 faqe në libër, paka shumë kaq. Tek libri me syt nga përjetësia, historia e Afabelit. E kemi bërë këtë, lexuar, e bëm edhe film në Hollywood. Por ajo ilustron gjyqin e Krishtit dhe gjyqin e fronit të madh e të bardhë. Dëgjojeni me kujdes para se të kalojmë tek mësimi i radhës. Do të shihemi. Mësimi 1. Flet për të përjetshmen, si të nxitemi nga përjetësia. Kur nxitemi prej saj, ne marrim vendime të ndryshme. Do të përballojmë gjëra që s'do të mund t'i përballonim. I shohim gjërat nga një këndvështrim krejt tjetër. Ja cila është situata. Ne mund të përballemi me siguri të madhe me Jezusin në ditën e gjyqit, sepse dashuria e Zotit është e përsosur në ne. Cila është dashuria e Zotit? Jo vetëm mirësia, jo vetëm krenaria për veten, por është zbatimi i urdhërimeve të Tij. Pyetja më e rëndësishme është: si ti zbatojmë urdhërimet e Tij nëse se dim se çfarë thot fjala e Tij? Dua t'ju inkurajoj që pasi e dëgjuat mësimin e parë, ta hapni Biblën, por mos e bëni vetëm. Merrni frymën e shenjtë me vete. Ai është mësuesi. Ai do t'ju shpjegojë fjalën e Perëndisë dhe se si mund ta zbatoni këtë javë në jetën tuaj. Sepse ajo që bëni tani përcakton se ku do të kaloni përjetësinë.
Mirë se erdhët tek mësimi 2. Këto mësime në vazhdim janë të vështira. Në fakt jam lutur dhe kam menduar shumë për to. Shpresoj që të mos qaj deri në fund. Shpresoj të ndjeni zemrën e Zotit në këto dy mësime të ardhshme. Përgatitja e këtij mësimi ishte e vështirë për mua. Për më tepër kur shkrova historinë e Afabelit. Kisha predikuar gjithë të dielën. Më duket se 3 ose 4 predikime në bregun lindor të Amerikës, po kthesha në Colorado. Isha në avion dhe po shkruaja pjesën ku ata shkojnë në shkretëtirën e Lonit, që është simboli ferit. Dhe ai shumë më tronditi kjo gjë, sa kur arrita në shtëpi, në mesnat, nuk më zinte gjumi. Kur ndodh që predikoj gjithë ditën dhe udhtoj, sa shtrihem më zë gjumi për 15 sekonda. Por gjumi nuk më zuri për orë të tëra, nga tmerri i faktit që ka njerëz që do të kalojnë përjetësinë në një vend më të keq se vendi i Lonit. Dhe sipas Jezusit, atje nuk do të shkojë pakica, por do të shkojë shumica. Dua t'ju tregoj diçka. Këto janë fjalët e Jezusit. Jezusi thotë: "Hyni përmes derës së ngushtë, sepse e gjerë është dera dhe e hapur është udha që të çon në humbje." Dhe shumë janë ata. Fjala në greqisht shumë do të thotë shumica, pjesa më e madhe. Që hynë për të, sepse ngushtë është dera dhe e shtrënguar është udha që të çon në jetë. Dhe pak janë ata që e gjejnë. Kur isha i shtrirë në shtratë, e nuk më zinte gjumi, pavarësisht lodhjes së madhe, më kujtua kur isha në Afrikën e Jugut. Më kërkuan të predikoja në një burg, dhe më kërkuan të predikoja në një burg të sigurisë të lartë në Afrikën e Jugut, me të dënuar me dënim të përjetshëm. Mbaj mend që kur hyra aty, nuk shihej shpresë. Dhe nuk jua përshkruaj dot fytyrat atyre burrave. Mungesa e shpresës ju lexohej qartë në fytyra. Disa prej tyre ishin të shpëtuar. Ata dukeshin ndryshe. Por ata e dinin se nuk do të dilnin kur. Kur shkova në dhomat e tyre, kishte kondom të varur në mure, krevatet marinari ishin kaq larg nga njëri tjetri. Dhe aty mendova, këta burra nuk do të dalin kur që këtu. Por mendova që ata e dinë se një ditë do të dalin të vdekur që aty. Njerëzit nuk mund ta mendojnë këtë në ferë. Është i përjetshëm. Është i përjetshëm. Jezusi fliste për ferin. Dhe këtë nuk e bënde për shkak se i mungonte dhe mshuria. Në fakt më shumë ka folur për të se sa për qellin. Më kujtohet James Riley, një pastor shumë i madh në Angli në shekullin e 19. Dëgjoni se çfarë tha ai. Ai tha: "Thoni po të doni se është gusto e keqe të flasësh për ferin. Quajeni dashuri kur gjërat i paraqet bukur dhe flet but dhe i qetëson njerëzit me ninulla konstante paqeje." Unë dua të shpëtoj nga nocionet të tilla dashurie. Nocioni im i dashurisë është të paralajmëroj njerëzit hapur për rrezikun dhe t'ju jap gjithë këshillën e Perëndisë. Nëse nuk flas kurrë për ferin, e di se kam fshehur diçka që ishte e dobishme dhe duhet të më konsiderojnë bashkëpunëtor të djallit. Feri është vend i vërtet, nuk është figurativ. Bibla e quan ferin me shumë emra. Njëri është Sheol, ky emër është në dhjetën e vjetër. Një tjetër në dhjetën e re është Hades, Vari, Gehena dhe Liqeni Zjarit. Dua t'ju lexoj disa fjalë që ka thënë Jezusi. Dua ta lexoj të gjithën. Ta marrim me radhë. Jezusi tek Ungjilli i Lukës thotë: "Por ishte një njeri i pasur, që vishej me të purpurta dhe me rroba të çmueshme prej liri të hollë dhe çdo ditë kalonte shkëlqyeshëm." Ndalojmë pak këtu. Jezusi nuk e nis kurrë shëmbulltyrën duke thënë "por ishte një njeri". Pra ne shohim që këtu se kjo nuk është një shëmbulltyrë, por një histori reale. Dhe prova dali në vargjet e më poshtme. Atje ishte edhe një i varfër i quajtur Lazar. Jezusi nuk i vinte kurrë emra njerëzve në një shëmbulltyrë. Që rrinte para derës së tij dhe trupin e kishte plot me plagë të mahisura. Le të bëjmë një përmbledhje. Kemi një lypës që është plot me plagë që rrinte para portës së një njeriu shumë të pasur. Ky i pasur ishte veshur me të purpurta. Në ato kohë me të purpurta visheshin vetëm njerëzit shumë të pasur. Jezusi nuk tha se është problem të kesh para.
Jezusi punoi me më të pasurit nga të gjithë, i quajtur Zake, dhe i tha, do të vinë shtëpinë tënde për drek. Problemi nuk ishte që ky ishte pasanik. Problemi është se tek porta e këtij pasaniku rrinte çdo ditë ky lypës dhe ai e shpërfillte atë. Pra ky ishte problemi, që rrinte para derës së tij dhe trupin e kishte plot me plagë të mahisura dhe dëshironte të ngopej nga thërimet që binin nga tryezat të pasurit. Madje edhe qend vinin dhe ja lëpinin plagët. Por ndodhi që i varfri vdiq dhe engjëjt e quan në gjitë Abrahamit. Po thuaj se në të gjitha rastet besimtarët që kanë vdekur, i kanë të afërmit pranë vetes. Kam dëgjuar shumë raste që engjëjt vinë e i shoqërojnë. Një mikë time të mirë i vdiq mamaja para pak kohësh. Ajo banon në Florida. Ema ishte shtrirë në shtrat. Në gjendje shumë të rëndë dhe shihte vetëm nga muri. Në një moment Ema u përmend dhe tha, pa shiko këta dy burra. E bia është gruaja e një ylli të famshëm të rock'n'rollit. Ajo i tha, mama, çfarë burrash? Ajo ja ktheu, ata burrat e bukur që po vinë drejt nesh. Dhe vdiq. Dhe djali një predikuesi të madh më tregoi se sikur baba i tij vdiq, në dhomë u shfaqën engjëj të zbukuruar shumë bukur. Kjo ndodh me lypsarin. Engjëjt e çojnë në gjitë Abrahamit. Vdiq dhe pasaniku dhe u varros. E pra, duhet të mbani mend. Dhe do t'ju tregoj se si ky i pasur është çifut. Dhe tradita çifute thotë se po ti bësh një njeriu një varim formal, e ke nderuar atë. Me fjalë të tjera, ke bërë një jetë me nder dhe po të përcjellim me nder nga kjo botë. Të pasurit i bëjmë varim me nder, kurse Lazarit asgjë. Le të vazhdojmë të lexojmë. Dhe në fer, duke qenë në mundime, këtu bëhet fjalë për të pasurin. Vini re fjalën mundime. Jo një mundim, por mundime. Në përkthime të tjera, quhet dhimbje madhe, agoni ose ankth. Dua të kuptoni dhe të mendoni për fjalën ankth. I çoi syt dhe pa nga larg Abrahamin dhe Lazarin në gjitë të tij. Gjiri Abrahamit ishte vendi ku i mbanin shenjtorët e dhjatës së vjetër. Ata shkonin atje në pritje të ardhjes së Jezusit, qengjit të panjoll që do t'i shoqëronte ata. E mbani mend që kur Jezusi u ringjall nga të vdekurit, njerëzit dolën nga varet dhe ecnin dhe u shfaqën njerëzve, sepse ai s'kishte shkuar ende tek ati, dhe se kishte vënë gjakun e tij tek pajtuesi, dhe ata s'kishin ku të shkonin dhe u endën për disa ditë derisa ai vendosi gjakun tek pajtuesi. Gjë e çuditshme apo jo? Atëherë ai bërtiti dhe tha: "O at Abraham, ne kuptojmë se ky ishte çifut, sepse i thot: O at Abraham, e qartë? Po të kishte qenë filiste ose nga një kom tjetër, nuk do t'i thoshte: O at Abraham. O at Abraham, ki mëshirë për mua." Dhe dërgoje Lazarin të la gmajin e gishtit të vet në ujë që të më freskoj gjuhën, sepse po vuaj tmerrsisht në këtë flak. Këtu shohim shumë gjëra. E mbani mend kur ju thash që njerëzit janë të vërtet në ferë? Në fakt, Jezus i bëri një deklarat. A i tha se në ferë trupi dhe shpirti do të shkatërohen. Edhe në ferë njerëzit janë njerëz. Kanë logikën e tyre, kanë emocionet e tyre. Vazhdojnë të kenë vullnet, kanë tipare fizike. Kjo duket qartë. A i përmend gishtin. A i flet për gjuhën e ti. Ata kanë shqisat e tyre. Ky njeri mund të shikojë atin Abraham. A i mund të dëgjojë atë që thot ati Abraham. A i e ndjen dhimbjen. A i dëshiron që të freskoj gjuhën e ti. Kam një mik që ka qëndruar 23 minuta në ferë. E çoi Jezusi atje. A i është biznesmen nga Kalifornia. Ka shkruar edhe një libër të mirë për këtë. Dy kapituj lexova dhe nuk munda të vazhdoja nga tronditja e madhe. Por a i tha se në ferë, gjëja e parë që vura re, për mes të erit dhe erësirës, ishte që kisha etje të madhe. Doja diçka për të pirë, por nuk arrita të lecohem, dhe më tha se mu duk se në ferë nuk ishte ajër. A i tha se merte kështu frym në ferë. Sepse nxehtësia është e madhe dhe aroma është e shpifur. Por Abrahami tha, o birë, kujto se ti i ke marrë të mirat e tua gjatë jetës sate, pashtu Lazari të këshiat. Tashti për kundrazi a i po përdëlehet këtu dhe ti vuan. E shini fjallën vuan, është e treta herë që shojmë këtë fjallë. E shikoni? Le të vazhdojmë. Dhe mbi të gjitha, tani kjo që shojmë këtu, unë do ta quaja një pasive hyjnore. Do me thënë, është një mënyrë për të treguar përfshirjen e Zotit, por pa ja përmendur emrin.
Dhe mbi të gjitha, midis nesh dhe jush, është vendosur një humner e madhe. Me fjalë të tjera, është një humner që ka krijuar Zoti, që ata që duan të kalojnë që këtej tek ju nuk munden. Po ashtu, askush nuk mund të kaloj që andej te ne. Vazhdojmë? Por ai tha, atëherë o atë, të lutem ta dërgosh atë te shtëpia e Timeti, sepse un kam 5 vëllezër. E leti paralajmëroi rreptësisht që të mos vinë dhe ata në këtë vend mundimesh. Le të ndalojmë pak një moment. Dua të vini re që natyra e këtij njeriu nuk ka ndryshuar. Ai po i kërkon Abrahamit që t'i dërgojë Lazarin që të fusë gishtin në ujë dhe t'i freskojë gjunë, apo jo? Ai e sheh Lazarin si shërbëtor. Ai i thot Abrahamit, dërgo Lazarin tek familja ime. Kjo është një gjë që njerëzit nuk e kuptojnë. Errësira në jetën e njerëzve që nuk e kanë hirin shpëtues të Jezus Krishtit, vazhdon edhe në ferë. Nëse keni një varësi në tokë, edhe në ferë do ta keni. Vetëm sa thjen nuk ka lehtësim. Një njeri me varësi në tokë gjen lehtësim tek drogat. Pianeci lehtësohet në tokë me anë të një shishe tjetër me verë apo konjak. Por një i droguar nuk lehtësohet kur në ferë, sepse aty shqisat përforcojnë dhe ti e përjeton në ekstrem varësinë tënde. Kjo është një nga mundimet. E kuptoni? Dhe natyra e këtij njeriu nuk ka ndryshuar. Ai po lutet për mëshirë. Duket sikur këta njerëz nuk e kuptojnë që nuk do të dalin më dot që aty. Ju duket sikur ka shpresë, shpresë që të mund të shpëtojnë. Dhe po tashini Abrahami i tha, i kujtoj jetën e tij në tokë, sepse shikoni se i pasuri i kërkon që ta çojë Lazarin tek shtëpia e atit të tij. Pra në ferë njerëzit kujtojnë. Unë mendoj se kjo është një nga mundimet më të mëdhaja. Mendoj se ata do ta kujtojnë që dikush e ka ndarë ungjillin me ta. Do të kujtojnë kur përjetësia në zemër i ngacmonte. A ka Perëndi? Por ata nuk e kërkuan sepse nuk donin të shërbenin asnjë zoti nëse kishte Zot. Apo më ndiqni? Le të vazhdojmë. Abrahami i thot, kanë Mojsiun dhe profetët, le t'i dëgjojnë ata. Por ai tha, jo atë Abraham, por nëse dikush nga të vdekurit do të shkonte tek ata, do të pendoheshin. Atëherë ai tha, nëse ata nuk dëgjojnë Mojsiun dhe profetët, nuk do të binden edhe nëse dikush ringjallet prej së vdekurish. Abrahami i jep një të vërtet shumë të fuqishme këtu, që do thot, fjala e Zotit e ngulit besimin në zemrën tonë. Përvojat e mbinatyrshme na ndihmojnë, por ato nuk u angulitin njerëzve besimin në zemër. Abrahami e kthen tek fjala, fjala e Perëndisë. E keni dëgjuar ndonjëherë shprehjen mjerimi i pëlqen shoqëri? Kjo nuk ndodh në ferr. Se i kërkoi ky njeri Abrahamit ta çonte Lazarin tek vëllezrit e tij? Nëse në ferr ka shoqëri, ai do t'i donte aty vëllezrit e tij. Por në ferr nuk ka shoqëri. Të gjithë njerëzit që kanë përjetuar atë thonë se aty mbi zotron vetmia. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevere? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër, kliko te cloudlibrary.org. Liza dhe unë ishim para disa vitesh në salonin e shtëpisë së pastorit të një kishe të madhe. E njihnim, ishte njeri i mirë, por vetëm atë mbrëmje e ndau këtë histori me ne. Ai tha, John dhe Liza, ju e dini që prindrit e mi më kanë rritur në kishë, por unë shkoja në kishë dhe nuk isha një marrëdhënie të vërtet me Jezus Krishtin. Ata banonin në një vend tropikal. Më tregoi se një ditë kur po luante me vëllain, të dy kishin rënë në një grop ndërtimi, e mbushur deri në gjysmë me ujë. Grop shumë e thellë dhe e madhe. Ai tha, vllai im tinte not, kurse unë jo. Më tha se nuk mund të dilte që aty. Ai tha se vllai kishte mundur të dilte dhe të kërkonte ndihmë. Kurse unë vetë tha vdisha për 30 minuta. Ai më tha, pasi e lash trupin, po bia poshtë me një shpejtësi të llatarshme. Të gjithë ata që unë njoh, që kanë zbritur në ferë, dhe këta njerëz që unë njoh personalisht, sepse nuk dua dëshmi nga të panjohur, që sua njoh jetën. Jeta e këtij njeriu ishte dëshmi e fortë.
Ai më tha, John, po bia poshtë dhe shpejtësia sa vinte, e shtoj më shumë. Dhe i tha, errësira sa vinte e errësoj. Edhe dorën po televizja nuk do të shia. Ishte një errësirë që më dukej si kur e kisha veshur në trup. Ai më tha, sa më shumë zbrisja, aq më shumë tremesha. Frika më shtua kur zbrita më poshtë. Ai tha, më pas fillova të dëgjoja ulërimat, dhe më tha, John dhe Liza, ka ulërima të durueshme, por ka ulërima që të ngrinë gjaku në trup. Ato lloj ulërima shdigjova. Ai tha, kur u afrova tek hyrja e këtij vendi, ishte një qenje si me luspa. Edhe Bibla thot tek Isaia, Sheoli poshtë është në lëvizje për ty, me qëllim që të dalë përpara kur të vish. Dhe tha se një zë i thoshte lëshoje, kurse qenja ju përgjigj, jo, është i imi. Dhe zëri i tha, lëshoje se është i imi. Pastaj tha, dola jashtë trupit tim dhe po shija djemtë e urgjencës që po merreshin me mua. Dhe tha që krejt papritmas hyra në trupin tim dhe ja kafshova gishtin doktorit kur u ktheva në trupin tim. Ai më tha, John është vend i vërtet, ka një ferë të vërtet që duhet ta shmangim dhe një qell të vërtet që duhet ta fitojmë. Amen. Ky është vetëm vendi i përkohshëm i qëndrimit. Ju duhet të kuptoni se nuk është ferri i përjetshëm. Bibla thot këtë tek Zbulesa kapitulli 20. Dua që ta shikoni. Aty thuhet, dhe pash një front të madh të bardh. Froni madh e i bardh në Bibli i referohet gjykimit të jo besimtarit, personit që nuk pranon të jap jetën Jezus Krishtit. Dhe pash një front të madh të bardh dhe atë që ishte ulur mbi të, nga fytyrat të cilit morën aratin dheu dhe qelli dhe nuk u gjet vend për ta. Dhe pash të vdekurit, të vegjël e të mëdhenj, që qëndronin përpara Perëndisë. Dhe librat u hapën. Dhe një libër tjetër u hap që është libri jetës, dhe të vdekurit u gjykuan në bazë të gjërave të shkruara në libra, sipas veprave të tyre. Dhe deti i dha të vdekurit që ishin në të, dhe vdekja dhe feri dhan të vdekurit që ishin në ta, dhe u gjykuan secili sipas veprave të tij, e regjistruar në libra. Dhe vdekja dhe feri u hodhën në liçenin e zjarrit. Ky liçen zjarri pra është vdekja e dytë. Vdekja e dytë është liçeni për hershëm i zjarit. Liza dhe unë kemi një mik tjetër nga një familje predikuesish prej katër brezash. Stër gjyshi atyre banonte në Greqi dhe u rrit në një familje ku adhuroheshin idhujt. Por ajo pa kalvarin në një vizion sepse ajo po kërkonte, donte të dinte kush ishte Zoti i vërtet. Dhe para se të shinte kalvarin në dhomën e saj, ajo pa një oqean me njerëz. I pa që ulërinin të tmerruar dhe mallkonin Zotin. Dhe ajo tha që një dorë po e zhyste atë që ajo e quajti humnere madhe. Dhe dëgjoj një zë që i thoshte, ky është vendi yt. Ky është vendi yt. Krejt papritur dëgjoj një zë të mrekullueshëm dhe pa një vegim të Jezusit në kryq, me gjakun që i rrithte. Që i tha, këtë e bëra për ty. Ajo shpëtua dhe u çlirua si për mrekulli nga familja e saj që u mundua ta vriste pasi u bëri krishter. E keni në libër. Vdekja e dytë është diçka shumë serioze. Disa njerëz ju mësojnë gabim se një ditë çdo gjë merr fund, por kam lajme për ju, nuk do të mbaroj kurrë. Zbulesa 20 vargu 10 thot, dhe do të mundohen ditë e natë në jetë e jetëve. Shikoni vargun e radhës. Kaloj tek Mateu 25, dhe ata do të shkojnë në mundim të përjetshëm dhe të drejtët në jetën e përjetshme. I përjetshëm. Mos harroni që Zoti është nga përjetësia në përjetësi. Vet Jezusi e quan mundimi i përjetshëm. Gjithashtu dhe tek Marku 9:48 Jezusi tha, atje ku krimbi tyre nuk vdes dhe zjarri nuk fiket. Nëse krimbat nuk vdesin kur, kjo do të thotë se kanë gjetur mish që e han. Këtë më ka thënë një person, ajo që ka qenë në ferë. Më pa dhe tha, John jam e detyruar të fle me drita ndezur. Ajo është besimtare. Më tha se Jezusi e qoj atje dhe i tregoj ferin. Dy muaj më pas kësaj përvoje kam fjetur me dritën ndezur, tha ajo. Ajo tha se ishte të mershme që njerëzit si kur u digjesh mishi, por u rritej me njëherë sërisht dhe krimbat i hanin papushim dhe ishin në dhimbje. Është një vend shumë i vërtet. E qartë, kuptoni? Por mos harroni këtë gjë. Zoti nuk e krijoi ferrin për njerëzit.
Këtë duhet ju themi njerëzve, ajo që ju lexova. Liçeni zjarrit dhe feri, Hadesi nuk u krijuan për njerëzimin. Shikoni çfarë tha Jezusi. Ai tha, largohuni nga unë të mallkuar, në zjarr të përjetshëm, të përgatitur për diallin dhe ëngjëjt e tij. Feri, liçeni zjarrit u përgatit për diallin. Pse? Sepse ai ishte kirubini i vajosur, por në të u gjet pa udhësi, edhe pse se të ndoi kush. Ai u rebelua kundër Zotit kur nuk ishte tundues. Zoti e krijoi këtë për të dhe për engjëjt e rënë, sipas Biblës 1/3 engjëve ranë. E pra, për këtë u krijua Feri. Megjithatë, kur Zoti krijoi njeriu dhe vendosi atë në tokë, gjarpri e mashtroi Evën, Adami nuk ju bind Perëndis dhe vun veten në dorën e një sundimtari të pamëshirshëm, të quajtur Lucifer. Dhe tani Luciferi, për shkak se Zoti i dha tokën njeriut, njeriu i përkiste Perëndis. Por kur njeriu nuk ju bind Perëndis, ai e dorëzoi veten tek Luciferi. Prandaj ai quhet Zoti kësaj bote. Prandaj quhet Princi i errësirës. Kuptoni? Por Jezusi erdhi. Perëndia i dha tokën njeriu. Ai tha, nuk mund të vi në tokë si Zot dhe t'i shpëtoj ata, ndryshe do t'a shkel fjallën time dhe nuk jam Zot. Sepse Zoti nuk mund të shkel kur fjallën e ti, e kuptoni? E di që shpreha me terma njerëzor, por kjo është puna. Zoti thot, unë kam një plan. Do të gjej një njeri që është 100% perëndi dhe 100% njeri, që do të vi dhe me që njeriu e dorëzoj njeriun tek Satani, ai do të siguroj mënyrën e shpëtimit. Apo më ndiqni? Prandaj Jezusi tha, shkoni në të gjithë botën dhe predikoni ungjillin. Çdo krijesë njerëzore. Ndonjëherë dikush mund të thotë, oh, prit një minutë. Por ata njerëz që nuk kanë dëgjuar kurrë ungjillin. A dini që unë shkoj në vende të huaja dhe nuk e keni idenë se sa vegimet e Jezusit po shohin njerëzit, veçanërisht në Lindjen e Mesme dhe në Malajzi, në këto vende myslimane, sepse ata po thërrasin kush është Zoti i vërtet. Dhe Zoti po ja tregon veten. Ajo që njihet nga Zoti është vendosur brenda tyre që ata të mos kenë shfaqsim, thot Bibla. Ata thjesht po të rrihen që të mos ja japin jetën e tyre Jezusit. Kuptoni? Ajo njohuri është vënë në çdo qenie njerëzore. Përjetësia është vendosur në çdo person në botë. Po më tremb, mund të thot dikush. A mund t'ju tregoj një varg që nuk përmendet në predikime, pothuajse fare? Shikoni këtë varg, Juda 22 dhe 23. Dhe kini mëshirë për disa, duke bërë dallim, por shpëtojini të tjerët me frikë, duke ja rrëmbyer zjarrit. Liza dhe unë po hanim darkë me një artist shumë të famshëm rock and rolli dhe të shoqen. Ky burr u shpëtua në 1992, ishte ndërryet më të mëdhenj të rocku të viteve 70, fillimi viteve 80. Dhe maj mend që ndenjëm 3 orë për darkë me ta. Ai më pa dhe më tha, e di John, nuk ishte dashuria e Zotit ajo që më shpëtoi. Mos më keq kupto. Unë e dua Zotin sepse jam bërë krishter. E dua shumë Jezusin, por nuk më shpëtoi dashuria e Perëndis. Dashuria e Perëndis nuk mbriti tek unë. Ai tha se ishte frika e Zotit. Ai tha, erdha në shtëpi pas një shfaqje. Isha shtrirë në shtrat dhe krejt papritur e kuptova se isha nisur drejt ferit në përjetësi. Që aty nisa kërkimin dhe kështu shpëtova. E mbani mend se çfarë ju thash për drograt? Që shkaktuan tek unë një frikë të shëndetshme? Ekziston një frikë e shëndetshme, dhe mos ndoshta për këtë arsye Jezusi predikonte për ferin, sepse donte që njerëzit të kishin këtë frikë të shëndetshme, nuk donte që ata të ishin në padije. E dini, një nga predikimet më të famshme në historinë e kombit ton është predikimi i Jonathan Edwards, më katarët në duart e një Zoti të zemëruar. E dini që ai e predikoi atë mesazh në 8 korik në 1741 në Enfield, Connecticut. Ai e lexoi mesazhin e tij. E shkroj atë dhe e lexoj. Dhe kur arriti te kjo pikë, o mëkatar, mendo për rrezikun e frikshëm ku ndodhesh. Pasi e kishte përshkruar me saktësi të madhe ferin, njerëzit nisën të bërtasin dhe të pendoheshin para Perëndis. Ai se mbaroi dot mesazhin e tij. Ai nisi ta kopjoj atë mesazh dhe ta dërgonte kudo. Dhe njerëzit e lexonin dhe thuhet se ai ishte një nga shkaktarët kryesor të zgjimit të madh në Amerikë. Po ta shihni Zotin, Zoti e di se ka një frikë të shëndetshme. Dhe Zoti lejon që kjo gjë të ndodhë në përjetësi. Do t'ju lexoj një gjë, do t'ju trondis. Në fakt e kam këtu në tabel, shikoni Isaia 66. Sepse ashtu si qejt e rinj dhe toka e re, duaj që të kuptoni se Zoti po flet për tokën dhe qellin e ri. Është koha kur ai do të pastroj tokën me zjarr
do të transferoj vërtet qytetin e Perëndisë mbi tokë. Dhe jo vetëm që do të ketë njerëz me trupa të ringjallur si Jezusi, por edhe me trupa natyror. E kuptoni? Por dua t'ju them diçka. Plani i Zotit, plani origjinal, nuk do të dështonte për fajtë e Adamit dhe Evës. Ai krijoi Adamin dhe Evën për një jetë të përjetshme. Unë besoj se do të ketë njerëz që do të jetojnë përjetësisht si Adami dhe Eva. Por ne do të kemi trupa të përlëvduar, trupa si e Jezusit. Si komunikojnë këto të dyja është e thjeshtë. Si komunikoi Jezusi me dishepujt? Ai hëngri 3 herë me ta. Ai zhdukej. Ju skonte në ajër. Ai komunikonte me ta apo jo? Kështu Zoti flet për tokën dhe qiellin e ri apo jo? Që unë do të bëj të jenë të qëndrueshëm para meje. Në një qytet që është 24 milje i gjatë, 24 milje i gjerë. Dhe do të ndodhë që nga një hënere në tjetrën dhe nga një shabat në tjetrin, çdo mish do të vijë të bjerë në gjunjë para meje, thot Zoti. Kur ata do të dalin, do të shikojnë kufomat e njerëzve që rebeluan kundër meje, sepse mishi tyre nuk do të vdes dhe zjarri i tyre nuk do të shuhet, dhe do të neveriten nga çdo mish. Kjo është urtësia e Perëndisë. Luciferi mëkatoi pa një tundues, dhe Zoti thot, në mëshirën time, unë do të mbaj këtë, si një frikë të shëndetshme për të gjithë njerëzit natyror që jetojnë në tokë. Që kur të shohin rezultatin e tmerrshëm të rebelimit kundër Perëndisë, ata do të frenohen dhe nuk do të rebelohen kundër Zotit tani. Do t'ju them diçka. Mendoj se po të predikoj më shumë për këtë, mendoj se do të kemi një kishë më serioze dhe me një qëllim. Ju po më dëgjoni tani, ka dhe të tjerë që po na shohin dhe jeni aty. Keni frikë, po dridheni. Ka frikë të shëndetshme, por ka dhe frikë të pashëndetshme. Dua t'ju them diçka. Zoti nuk është i natosur me ju. Nuk është i zemëruar me ju. Ai ju do, aq sa dha jetën e tij e vdiq për ju, që ju të mos përfundoni kurrë në këtë vend të tmerrshëm të quajtur ferë. Ju mund të thoni, John, po unë si të shpëtoj nga kjo, nga ky dënim, nga dita e gjykimit që na tregove, duke ja dhënë jetën tuaj plotësisht sundimit dhe zotërimit të Krishtit. Që t'ia jepni jetën tuaj Jezusit, do të thotë t'i thoni atij, Jezus, jam plotësisht i yti, jeta ime është e jotja. Dhe do të ndodhë kjo gjë, ajo që ai bëri në kalvar, gjakun që derdhi, ju mbulon, dhe kur të hapet libri, i gjithë dështimeve në jetë, Jezus i thot, atë, gjaku imi mbulon të gjitha. Ju merrni faljen dhe bëni bitë Perëndisë dhe kaloni përjetësinë me të. Jo vetëm që ju ka falur, por edhe ka siguruar natyrën e tij për ju, që ju të mos mbeteni më skllëvër të mëkatit. Nëse thoni, John, nuk ja kam dhënë kur jetën time Jezusit, unë dua të lutemi tani e ta bëni, dua të ulni kokat dhe lutoni me mua, Zot në qell. Thuajeni, Zot në qell, më falë, që jetoj jetën për veten, larg teje, krijuesi im, por sot po të jap shpirtin, frymën dhe trupin tim. Gjithçka që kam, gjithçka që jam, ta jap ty Jezus Krisht. Faleminderit Jezus, që u bëre Zot dhe padroni dhe shpëtimtar im. Faleminderit që më shpëtove tani, nga fuqitë e errësirës, që më solle në mbretërinë tënde. Unë jam biri yt, tani kam natyrën tënde, tani mora faljen, tani do të kaloj për jetësinë me ty. Në emër të Jezusit. Amen. Amen. Të falenderojmë Zotin për atë që ka bërë. Shihemi në episodin e radhës. Ishte një mësim shumë serioz e di, por është i vlefshëm. Ndonjëherë gjërat e vështira na bëjnë mirë. Po ta mendosh mirë, Peri nuk është krijuar për asnjë qenie njerëzore. Si pas Mateut, kapitulli 25, vargu 21, a ju krijua për djallin dhe engjët e ti. Djalli po i qon njerëzit në ferë. Jezus i erdhi dhe vdiq që asnjë qenie njerëzore të mos humbas, asnjë qenie njerëzore të mos e kaloj përjetësinë mes flakëve që i djegin trupin dhe krimbave që i han trupin. Dua të mendoni për skenarin më të tmerrshëm në tokë. Mendoni për qelin, birrucën më të errët e të ngushtë, dhe dua të mendoni për pak minuta për këtë. Peri është akoma më keq se kaq. Çfarë ndikimi duhet të kemi ne tek të tjerët atëherë? Shikoni me kujdes të humburit rreth jush.
krijoni tek ata një zemër plot dëshirë për të dëgjuar lajmin e mirë që krijuesi i tyre erdhi t'i shpëtoi. Jo t'i dënoj, jo t'i çoj në këtë vend. Krijuesi ynë erdhi të na shpëtoi nga Mirë se erdhët tek mësimi 3 i librit i prirur nga përjetësia. Mësimi fundit ishte pak i rënd, apo jo? Por, ja si është puna. Më mirë të kemi një frikë të shëndetshme dhe të kuptoj dhe të shmang të lashin. Po të kemi një njeri që po shkon drejt shkëmbit, a do të mundoheni ta mësoni si të largohet nga gremina? Po pra, ai ka sytë mbyllur dhe i thoni, ja se ta shpjegoj unë, pak më tutje shumë bukur, bën mirë të vish. Jo, ju do t'i thoni ndalo dhe do t'ja thoni me zitim dhe pasion, apo jo? Biblia na e thot qartë tek Veprat 4:12, dhe në asnjë tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Më pëlqen shpreha duhet të shpëtohemi. A mund të thoni një amen për këtë? E dini ja si është puna. E dëgjojmë gjithnjë. Si mund t'i çojë një Zot i dashur njerëzit në qiell? Si mund ta bëj Zoti këtë? Sepse mund të mos dëgjojmë asnjëherë në jetë për Jezusin. Por dëgjoni këtë varg, sepse cilësitë e tij të padukshme, fuqia e tij e përjetshme dhe hynia e tij, duke qenë të dukshme nëpërmjet veprave të tij që nga krijimi i botës, shihen qartë, me qëllim që ata të jenë të pashfaqësueshëm. Si ju duket kjo? E kuptoni? E pra, nuk ka asnjë shfaqësim, sepse siç e thash në mësimin e kaluar, un kam takuar shumë njerëz në Malajzi dhe në lindjen e mesme. Ata po e thrasin Zotin dhe Jezusi u shfaqur me të vërtetë. Kam predikuar në një kishë në Indonezi me 140,000 anëtarë. Më shumë se 70,000 prej këtyre anëtarëve janë musliman të konvertuar. Kam qenë 3 herë në atë kishë, i thash administratorit asaj kishe. Si e shpëtuar ti? A i më pa dhe më tha, o, kam qenë një musliman i devotshëm. A i thash, shkoja çdo të premte në xhami. Ishte një njeri shumë i pasur. Më tha, isha në dhomën time të brendshme të shtëpisë, me fjalë të tjera nuk ishte dritare, sepse kjo shtëpi ishte aq e madhe sa që kjo dhomë nuk ishte hyrje apo dalje tjetër, përveç derës së zyrës së tij. Kjo ishte zyra e tij, ai më tha, isha duke punuar, i kisha syt poshtë dhe krejt papritmas vura redikaty. Unë ngrita syt shumë gadal dhe ishte një njeri me rroba të purpurta që hapi duart dhe tha, shikoj duart e mia, unë jam Jezusi, dhe u zhduk para meje, që aty fillova të kërkoja për Jezusin. Më pas u shpëtova, tani është administratori një kishe shumë të madhe, por gjithsesi nuk kanë shfaqësim, sepse nëse dikush thot me shpirt, dua të dikush është Perëndia, Zoti do t'ia shfaqë Jezusin atij. A mund të thoni amen? Por kemi edhe një grup njerëzish për të cilët do të flas sot. Dhe do të flas për njerëzit e ndryshëm që do të përfundojnë në liçenin e zjarrit. Por ata për të cilët dua të flas posaçërisht janë të mashtruarit. Njerëzit që mendojnë se do të shkojnë vërtet në qiell, por që nuk do të shkojnë në qiell. Nga fundi viteve 80 pata një vegim shumë shqetësues, vegim ngacmues. Si që e dini, Biblia flet për disa lloje vegimesh. Kemi vegimin e hapur, kur e sheh vërtet, e sheh sikur të jesh aty. Por ka edhe vegime shpirtërore. Unë pash qartë një det me njerëz, aq i madh sa që nuk i dukej fundi. Duhet të them me të vërtet që nuk i dukej fundi turmës. Ata kishin ardhur në portat e qellit. Pas meje ishte porta e qellit. Mes meje dhe portës ishte Jezusi. Të gjithë këta njerëz e quanin Zot. Të gjithë prisnin që t'ju thoshte hyni në mbretërinë e Perëndisë. Por dëgjova fjalët. Largohuni, sepse nuk ju njoh. Në atë vegim, Zoti më la që të përjetoja tmerrin, agonin në fytyrat e tyre. Tronditjen, plotësisht të pabesueshme, për fjalet që po dëgjonin. Dhe në atë vend, Zoti vendosi një pasion në zemrën time, jo vetëm për të humburit në rrugë, por për të humburit në kish. Dua t'ju tregoj disa fjalë që ka thënë Jezusi. A i thot këtë gjë, jo çdo kush që më thot, mua. Do me thënë Jezusit, a i po fletë këtu. Pra, këto fjalë nuk po i thot Muhamedi apo Buda. I thot Jezusi, jo kushdo që më thot Zot, Zot, do të hyjë në mbretërinë e qejve. Por a i që bën vullnetin e ati tim, që është në qej. Tani, duhet të vë në duke diçka. Pikë së pari, këta njerës e quajnë atë Zot, dhe vini re që e thot dy herë Zot. Sa herë që një fjalë shkruhet dy herë në shkrime, ajo theksohet më tepër. Si thot Jezusi, në të vërtet po ju them. E mani mend? Njësoj si të ishte këtu e të thoshte, në të vërtet po ju them, e tha me emocion. Jo vetëm që komunikon theksim, por komunikon emocion. Po të shikoni 2 Samuelit 19:4, Davidi mbret, bërtiste me zë të lartë. Ai bërtiste me zë të lartë. O birim Absalom, o Absalom, birim.
është shkruar dy herë, sepse jo vetëm që duhet të theksohet, por ka emocion të madh. Le të vazhdojmë leximin. Ai thotë, shumë do të më thonë atë ditë, Zot, Zot. Pra këtu shohim sërish emocion. A nuk profetizuam në emrin tënd? Pra janë të dhënë emocionalisht. Besojnë tek mësimet e ungjillit dhe i japin zë ungjillit. A nuk profetizuam në emrin tënd dhe i dëbuam demonët në emrin tënd dhe kemi bërë shumë vepra të fuqishme në emrin tënd? Pra ata janë të përfshirë në punët e shërbimit. Atëherë le të bëjmë një përmbledhje. Ata besojnë tek ungjilli, janë të investuar emocionalisht. Më ndiqni apo jo? Ata po e predikojnë mesazhin e Zotit dhe ata punojnë në kishë. Por do të dëgjojnë largohuni prej meje. Mirë, prit pak. Ne do të thoshnim. Këto gjëra e bëjnë një person të krishterë, por duket që këto katër gjëra nuk e bëjnë njeriu të krishterë. Por e them me bindje, mund të jesh i krishterë dhe pa këto katër gjëra. Por po ti kesh këto gjëra, kjo nuk të bën besimtar. Do me thënë, unë nuk po i shtoj asgjë vargut, thjesht po i përforcoj këto fjalë, dakord? Le të vazhdojmë. Dhe atëherë do t'ju rrëfej atyre. Si ju kam njohur kur. Fjala në greqisht njohur është genisko, që do thot nuk ju kam njohur kur në mënyrin time. Largohuni nga unë, ju që keni bërë pa udhësi. E mbani mend që tha jo çdo kush që thot Zot, Zot do të hyjë në mbretërinë e qellit, por ai që bën vullnetin atit tim, ju që keni bërë. Ja ku është fjala kyçe. Keni bërë pa udhësi. Në greqisht kjo është fjala anomia, që do të thotë mos jeshin nënshtruar ndaj autoritetit të Zotit. Çelësi është se nuk bëhet fjalë për njëri që bie në mëkat dhe thotë Zot, të kërkoj ndjes. Sepse Jezusi i tha, nëse vllai yt mëkaton 77 kundër teje brenda ditës, dhe pendohet vërtet, fal atë. Që do të thotë se duhet të falni si atë juaj qellor. Nëse do të mëkatoni, po të mëkatoni, nëse mund ta bëni 77 në një ditë, dhe vërtet pendohesh. Çfarë është pendesa? Nëse ju vjen keq që keni lënduar kaq shumë zemrën e tij, do t'ju fal. Nuk po flas për këta njerëz. E kemi për ata që thonë, ej mik, s'ka problem. Të gjithë kanë nevojat e tyre. Edhe unë kam mënyrat e mia. Jam i shpëtuar nga hiri, jam në rregull. Kush flet kështu, është në territor të rrezikshëm. E kuptoni atë që po them? Nuk dua që ata që më ndjekin të jenë ndër ata njerëz që pashën atë vegim. Nuk e dua këtë. E dini si tha Pali, ai tha, unë jam i pastër nga gjaku i të gjithëve, sepse nuk u tërhoqa për të mos ju treguar për këshillën e Perëndisë. E lexova atë varg në një konferencë pastorësh. Një pastor mua ofrua dhe ishte i zemëruar. Më tha, si guxon, na ngarkon me gjërat e dhjetës së vjetër. I thash vërtet? Hape pak Biblën tek Veprat 20. Ai e kishte Biblën. E hapi tek Veprat 20. Aty i thash, lexo pak çfarë tha Pali. Pali tha, unë jam i pastër nga gjaku i të gjithëve sepse nuk u tërhoqa për të mos ju treguar gjithë këshillën e Perëndisë. Ja se çfarë bëjmë ne sot? Ne gjejmë shkrimet që na pëlqejnë, ato që na bëjnë të ndihemi mirë, ato që na thonë, hej, Zoti na do, po ai na do, na do ai shumë, aq fort sa që vdiq për ne. Por duhet e gjithë këshilla e Zotit. Kjo është dashuria e Zotit, të zbatojmë urdhërimet e ti, dhe urdhërimet e ti nuk janë të rënda. Duket që këta njerëz po bënin paudhësi, ata nuk i zbatojnë urdhërimet e ti, ata bënin paudhësi, e kishin për zakon, pra thoshnin, nuk ka gjë, nuk ka problem, hiri më mbulon. Gjaku u derdh, bëra lutjen e mëkatarit. E dini çka thënë një predikues shumë i famshëm? Ai tha se lutja e mëkatarit është shkaktari më i fort i çuarjes së njerëzve në ferr se sa gjithë baret e Amerikës. Pse? Sepse u heq njerëzve frikën e Zotit nga jetët e tyre. E bëra lutjen formulë, shpëtova. Njerëz, kam një lajm për ju. Ne jetojmë në një kohë shumë të rrezikshme. Kemi tjetërsuar Jezusin dhe Pali e quajti, një Jezus i rëm. Në thelb njerëzit mund të jetojnë në mëkat. Mund të jetojnë në mëkatin e tyre, të jetojnë në botë, një lloj si bota, as pak ndryshe nga bota, jo njerëz të veçuar dhe të gjejnë ushqim në qell. Kjo mëshirë nuk është nga Bibla, dua t'ju tregoj. Prandaj po flas sot për këtë. Shikoni çfarë i tha Pali Timoteut. Ai tha: "Dhe dije këtë, në ditët e fundit do të vinë kohë të vështira." Çfarë thua Pal? Çfarë do të thotë kjo? Ai po flet për kohën tonë dhe thotë se do të vinë kohë të vështira. Si mund të jenë kohët tona edhe më të vështira sipas tij? Sepse po të lexoni, ata e kanë rrahur me shkop. Tre herë. E kanë rrahur me shkop. E dini pse i godasin me shkop njerëzit? Që t'ju thyen kockat. Keni thyer ndonjë kock? Mbaj mend kur luaja hokej në akull. Rrash me një shkop një herë dhe theva brinjët. Dhe kur përpritikoja bëja për 6 javë rresht. Dhe pyesja kur do të mbaroje gjithë kjo? Më than vrave brinjët. Duhen rreth 6 javë dhe u shëruan. Por ata i godisnin njerëzit me shkop që të kishin këtë dhimbje për shumë javë. Palin e rrahën 3 herë me shkop. I dhan 39 kamzhik, e kuptoni? Dhe dini si i rrihni njerëzit? I varnin në drutë të posaçëm, që kur rizi të shtrihej shumë mirë, të ishte i tendosur që kur të përdornin kamzhikun, të çajë lëkura si thika e ngrohtë që hyn në gjall.
39 kam zhik, në 5 raste të ndryshme. Kuptoni, ata që luan me gur. Dhe pali thot se kohët tona do t'jenë të vështira, pastaj thot se përse do t'jenë të vështira. Ai thot sepse njerëzit do të duan vetveten, do të duan paran, do t'jenë mos mirënjohës, jo të shenjtë, nuk do të falin. Ai vazhdon duke thënë këtë. Pra do të ketë, e ka fjalën për këta njerëz, megjithëse unë këtu do t'i bjesh kurt. Të perëndishëm në dukje, por mohues, të fuqisë së saj, dhe nga këta largohu. Pra me fjalë të tjera ata thonë, hej, hiri më mbulon, më dëgjoni me shumë kujdes. Hiri jo vetëm që na çliron nga paga e mëkatit, por na çliron edhe nga skllavrimi i mëkatit. Kuptoni? Kjo është çështja. Këtë duhet ta shpallim që njerëzit të dinë, sepse nuk mund të kesh hir por nuk besove. Dhe si mund të besosh atë që nuk njeh? Pra nëse njerëzit nuk dinë që hiri na fuqizon të bëjmë jetë të perëndishme, që fuqia e tij na jep aftësinë të bëjmë jetë të perëndishme, si mund të bëjmë jetë të perëndishme? Kështu nuk i ndihmojmë. Shikoni vargun 8. Ai tha, janë njerëz mendjeprishur, të paprovuar në besim. Vinë re që ata kanë besim, por të paprovuar. Por njerëzit e ligjë dhe mashtrues, kush janë këta mashtrues? Mashtruesit janë ata që po them, që jetojnë me një karakter falso, do të përparojnë. Vinë re, do të përparojnë, do të ketë turma të mëdha. Do të shkojnë nga takimi në takim, thot Pali. Do të mësojnë, por nuk do të kuptojnë të vërtetën. Për keq, duke gënjur, dhe duke u gënjur vetë. Këta janë njerëz që presin Jezusin t'ju thotë, hyni brenda, por do të dëgjojnë, largohuni. Nuk dua që askush, nuk dua askënd, asnjë njeri të jetë pjesë e këtyre njerëzve. A mund të thoni amen? Për këtë arsye Jezusi thotë, prandaj do të njihni ata nga frytet e tyre. Mbaj mend kur i kisha fëmijët në shkollë, në fillore, shkonin në shkollën e krishterë. I thash, ej, e dini ku dallohet një shok shkollë e krishterë? Jo nga fjalët që ju thon, por nga mënyra si jetojnë. Do t'i dalloni nga veprimet e tyre. A mund të thoni amen për këtë? Për këtë arsye, Jezus i thot në vazhdim, ka një themel, dhe për këtë flet edhe Mateu kapitulli 7, a i thot ka një themel, dhe ja cili është themeli. Kushdo pra që i dëgjon këto fjalët e mia dhe i bën, do t'a krahasoj me një njeri të mençur, që e ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi shkëmb. Pra shikoni shkëmbi është themeli i tij. Dhe kushdo që i dëgjon, Të dy i dëgjojnë fjalët e Jezusit, dhe kushdo që i dëgjon këto fjalët e mia dhe nuk i bën, pra i vetmi ndryshim ndërmjet këtyre dy njerëzve, është që njëri i bën dhe tjetri nuk i bën. Dhe nuk i bën, do të krahasohet me një njeri budalla, që ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi rër. Shtëpia që është ndërtuar mbi rër, nuk ka rëndësi sa e bukur është, ajo do të bjerë. Për këtë arsye, në jetën tonë, na duhet një themeli shëndosh. A mund të thoni amen për këtë? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Pra cili është ky themel? Na i thot Isaia tek Isaia 33 vargu 6. Dhe do të jetë siguria e ditëve të tua, forca e shpëtimit, dituria dhe njohja, frika e Zotit. Thoni të gjithë frika e Zotit. Do të jetë thesari i tij. Pra ajo që na thot këtu profeti Isaia është që themeli që duhet të jetë në jetën tona është frika me plot nderim, frika e Zotit. Dua t'ju siguroj për këtë, ta konfirmoj, duke parë atë që Jezus i predikon. Lexojmë këto fjalë. Jezus i thot, sepse nuk ka asgjë të mbuluar që nuk do të zbulohet, as të fshet që nuk do të njihet. Tani këtu e ka fjalën për ditën e gjykimit. Cilat janë këto gjërat e mbuluara? Mendimet, qëllimet, motivet, veprimet që mendoni se të tjerët nuk i kanë parë. Janë të mbuluara, por do të zbulohen. Pra as të fshetat, mendime, qëllime, motive, që nuk do të njihet. Prandaj sa keni thënë në terë, do të dëgjohen në dritë, dhe ato që përshpëritet në vesh ndër dhomat e brendshme, do të shpallen nga çatit e shpive. Do të ndodhë tek gjykimi. E dini çfarë thot ai më pas? Shikoni. Po ju them juve, deklarata e radhës, vargu pasues, po ju them juve, o miqtë e mi, të mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, por pas kësaj, nuk mund të bëjnë asgjë tjetër. Por unë do t'ju tregoj prej kujt duhet të keni frikë. Shikoni këto fjalë nga goja e Jezusit.
Druani nga ai që pasi ka vrarë ka pushtetet e hedhë në ferë. Po, po ju them nga ai të keni frikë. Pra ajo që thot Jezusi është, frika e Zotit, në mbar në atë vënd, ku ne reshtim së besuar i gënjeshtrën, së mund t'i fshejmë diçka përëndisë. Duat ju them, mund të merni, e dini si matim temperaturën e trupit me termometër? Mund të merni një termometër e të masni sa frikë keni nga Zotit. Sa mendoni se mund t'i fshini Zotit? Unë nuk besoj se mund t'i fshej asgjë Zotit, po pse jeton dhe mendon në atë mënyrë? Pse ke të tilla motive? Pse mundohesh të lëndosh atë person? Ti mund të thuash, po e di se është e vërtet, por dëgjo se ç'më ndodhi. Kur e di se kjo vetëm sa do të dëmtoj atë person, ti je në atë pikë ku mendon se as Zoti nuk t'i di motivet. Dëgjoni se çfarë than udhëzit e Izraelit, Ezekieli 8:12. Pastaj më tha, bir njeriu, a e ke parë atë që bëjmë pleqtë shtëpisë e Izraelit në errësirë? Në fakt thon, Zoti nuk na shikon. Pra mund të arrish në pikën ku mendon se mund t'i fshesh gjëra Zotit, sepse ul në nivelin tënd. Frika e Zotit e mban në lartësinë ku duhet të jetë, me adhurimin që meriton. Ai është Perëndi. Domethënë Isaia ishte një njeri i Zotit. Ai predikon mirë ata që e quajnë të keqen të mirë dhe të mirën të keqe. Mirë ata që janë pianes, mirë ata që janë krenar. E gjejmë tek Isaia kapitulli 5. Por tek Isaia 6 ai është shumë pak Zotin. Dhe nuk thot të mirë pianec, por thot mirë un. Se për herë të parë në jetën e tij ai kupton se kujt i shërben në të vërtetë. Dhe për herë të parë në jetën e tij kupton se kush është ai vet para këtij Zoti të shenjtë. Dhe ja si është puna. Frika e Zotit është e shëndetshme, sepse mban tek ju ndërgjegjshmërinë që Perëndia është me mua. Dhe ai është Zot, dhe ai është i pastër dhe është i shenjtë. Faleminderit Zot që na ke dhënë aftësinë të mendojmë kështu dhe të jetojmë ashtu, pal hirit tënd. Pra unë dua hirin. Unë jam i fiksuar pas hirit. Mbajeni shënim, shpalleni. John Bevere është i fiksuar pas hirit. Dua gjithë hirin e mundshëm të Perëndis, sepse e di se s'bëj dot jetë të perëndishme pa të. Nuk dua hirin të më mbuloj veprimet e mia të jashtme. E di se fillon këtu. Unë duhet të kem motivet e dura, duhet të kem mendimet e dura, duhet të kem qëllimet e dura, dhe si pasoj duhet të kem vendimet e drejta si jashtmi. A mund të thoni amen për këtë? Tani po predikoj. Ju nuk mund të ndani frikën e Zotit nga gjykimi. Nuk e bëni dot. Të kuptosh si ç'duhet gjykimin, fronin e gjykimit të Krishtit, të paturit e një ndërgjegjësimi të shëndetshëm të gjykimit të fronit të madh të bardhë, të kuptuarit të saktë të ditës së gjykimit, ruan frikën e Zotit në jetën tonë. Shikoni çfarë thot Pali, ai thot, sepse ne të gjithë duhet të shfaqemi para selisë së gjykatës së Krishtit, që secili të marrë shpangimin e gjërave që ka bërë me anë të trupit, në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirë apo në të keqe. Duke ditur pra frikën e Zotit, a nuk është interesante? Pali thot, duke ditur pra frikën e Zotit, ne bindim njerëzit. Cila është frika e Zotit? A mund ta them këtë? Nuk besoj se të kesh frikën e Zotit do të thotë të kesh frikë prej tij. Si mund të kemi intimitet me Zotin? Si mund të jetë ai aty ynë nëse ne jemi të tmerruar nga ai? Kuptoni? Pra për shembull, e mbani mend kur Mojsiu e nxori Izraelin nga Egjipti? I çoi tek mali dhe Zoti zbriti nga lart. Dhe kur ai zbriti, ata reaguan pak a shumë si Isaia. Vetëm se Isaia me perëndishmëri, sepse u pastrua. Kurse e tyre ishte pa pastërti, sepse u fshehen nga Zoti, apo jo? Dhe Mojsiu ishte ai që zhgënjur sa që mendoi, Zoti ju çliroi, ju nxori nga skllavëria, do të prezantohet me ju, ai është ati juaj. Zoti tha, arsyeja vetme që ju nxora nga Egjipti është që t'ju afroj tek vetja, dhe tani po ikni? Dhe Mojsiu i sheh dhe i thot, hej, mos u tremni. Ai tha, sepse Perëndia erdhi që t'ju provoj me qëllim që frika e tij të jetë gjithmonë para jush, dhe kështu të mos mëkatoni. A nuk është interesante? Mos u tremni, sepse Perëndia erdhi që t'ju provoj. Çfarë të provoj? Që të shoh frikën për brenda. Kjo duket si kontradiktë, por nuk është. Ai që bën Mojsiu është që po bën dallimin nëpërmjet frikës së Zotit dhe trembjes nga Zoti. Cili është ndryshimi? Personi që i trembet Zotit po fshet diçka. Përse Adami ia mbathi nga prania e Zotit në kopësh kur nuk i bind Zotit, sepse kishte frikë? Njeriu që ka frikën e Zotit nuk ka gjë për të fshehur. Ai ka frikë se largohet nga Zoti. Nëse doni të dini për kufizimin e parë të frikës së Zotit, do thotë të kesh frikë se do të largohesh prej tij. Njeriu që ka frikë Zotit nuk thotë sa mund t'i afrojmë këtij mëkati, por pa mëkatuar. Ai që ka frikë nga Zoti thotë dua të largohem shumë prej tij, saqë as mos e shoh, sepse jam aq afër me Zotin saqë po përjetoj intimitet me të. Pra frika e Zotit do thotë të nderojmë, vlerësojmë, çmojmë, respektojmë, adhurojmë atë mbi gjithçka dhe çdo njeri tjetër. Do të thotë duam atë që ai do dhe urrejmë atë që ai urren, kuptoni? Dua t'ju tregoj diçka. Një ditë isha në lutje. Bëhet fjalë nga fundi viteve 80. Unë lutesha 2 orë çdo ditë. Jeff,
Më beso, lutesha çdo ditë nga 2 orë. Çohesha në 5 të mëngjesit dhe lutesha deri në 7, çdo ditë lutesha. Por kur predikoja, gjërat shkonin bum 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 bum. Predikimi im nuk kishte fuqi. U luta Zot, pse nuk kam vajosje më të fortë në jetën time? E dini ç'më tha Zoti? Sepse ti toleron mëkatin. Jo vetëm në jetën tënde, por edhe në jetën e të tjerëve. Unë mbeta. Ai tha, lexo atë që i thash Jezusit kur e caktova si Zot dhe mbret të kishës dhe të universit. Ai tha, për shkak se deshe drejtsinë. Këto janë fjalët e Atit për Jezusin. Për shkak se deshe drejtsinë, dhe Zoti tha, ndalo pak, çdo i krishterë do drejtsinë, por nuk ndalon atje. Vazhdon dhe urreve mëkatin. Prandaj Zoti, Zoti i yt të ka vajosur mbi të tjerët. Ai tha, a do një vajosje më të madhe në jetën tënde? Mëso të urresh mëkatin si e urrej unë mëkatin, dhe do të kesh fuqi më të madhe në jetën tënde. Më besoni, kjo gjë më ndryshoi jetën përgjithmonë, më ndryshoi. Dhe prandaj Gjon Pakzori predikonte me autoritet. Prandaj Jezusi nuk predikonte si të tjerët, por predikonte me autoritet. Po pse? Ata kishin një urrejtje të shenjtë ndaj mëkatit. Shikoni pak Jezusin. Isaia tha, ai do të jetë dega, shkopi i drejtësisë, apo jo? Fryma e Zotit do të jetë mbi të. Fryma e urtësisë, fryma e këshillimit, fryma e forcës, fryma e njohurisë, fryma e zgjuarësisë dhe fryma e frikës së Zotit. Dhe ai kënaqet në frikën e Zotit. Po të shihni Hebrejt kapitulli 5, thuhet se ai u dëgjua. Jezusi u dëgjua për shkak të frikës së tij të perëndishme. Ka njerëz që luten, por ai dëgjojnë? Këtë duam të dimë edhe ne. Që t'ju dëgjojnë, ju duhet të keni një frikë të perëndishme. E kuptoni çfarë them? Apo më ndiqni? Frika e Zotit do të thotë që të japim idenë saktë, do të thotë të duam t'i bindemi, dridhemi para fjalës së tij, kemi pasion t'i bindemi. Do të thotë që do t'i bindemi atij edhe kur kjo s'ka kuptim për ne. Do t'i bindemi atij edhe po të lëndohemi. Do t'i bindemi atij edhe nëse kjo nuk na lëvërdis. Do t'i bindemi atij plotësisht. Kjo është frika e Zotit. Pra frika e Zotit shfaqet duke ju bindur fjalës së tij. Kështu shfaqet frika e Zotit. A mund t'ju tregoj atë që Pali i thot kishës në Filipi? Këto i shkruan apostulli Pali. Por mos harroni një gjë, që shkrimi nuk ka interpretim personal. Këto janë fjalët e Zotit, sepse gjithë shkrimi është i frymzuar nga Zoti. Këtu Zoti na drejtohet neve. Dua që ti dëgjoni këto fjalë sikur Zoti po ja thot juve. Prandaj të dashurit e mi, vini re që ju juan të dashurit e mi. Prandaj të dashurit e mi, ashtu sikur se keni qenë gjithnjë të bindur, jo vetëm kur isha i pranishëm, por edhe më shumë tani që jam larg, veproni për shpëtimin tuaj me frikë e me dridhje. Frika dhe dridhja ju bën t'i bindeni Zotit kur nuk e shihni atë. Kurse ndjeni praninë e tij. E dini që njerëzit i binden Zotit kur e ndjejnë praninë e tij, por kur prania e tij mungon, ata nisin të sillen si bota. Nuk kanë frikë nga Zoti, sepse frika e Zotit ju mban të bindur. Ju nxit që të shkoni drejt tij, edhe kur prania e tij nuk duket gjikundi. Edhe kur jeni në shkretë të tjerë, në një vend të shkretë. Frika e Zotit është shumë e rëndësishme, është themeli i fronit të gjykimit. Nëse kemi një frikë shumë të fortë nga Zoti, atëherë do të përballoni mirë fronin e gjykimit. Unë mendoj se ajo që mësuam nga mësimi 1, dhe ky mësim është kjo, duhen dyshja fuqishme, frika e Zotit dhe dashuria e Zotit, që të kemi siguri tek froni i gjykimit. Këto të dyja nuk mund t'i ndash kur. Nëse s'ke frikë nga Zoti, atëherë nuk e njeh Zotin. Kjo do të thotë se ju doni dikë, imazhin e të cilit e keni ndërtuar vetë. Shumë njerëz e duan LeBron James-in, por besoj se po ta takojnë mbase ju duket ndryshe në realitet nga ç'duket në televizion. Pra mund të thajësh një Jezus që është shumë ndryshe nga Jezusi që është mbi fron, nëse nuk e frikë prej tij, sepse frika e Zotit është fillimi i njohjes intime me të. Si mund ta duash dikë që s'e njeh nga afër? Ti do imazhin e dikujt dhe jo personin realisht. Pra duhet dashuria e Zotit dhe frika e Zotit, që të kemi sigurinë që duhet tek froni i gjykimit të Krishtit. Nuk e di për ju, por kur Zoti vuri në zemrën time të ribëja këtë libër, i thash Zotit, shumë faleminderit. Sepse mbaj mend se si ndikoi ky libër tek unë kur e shkrova atë, si asnjë libër tjetër më parë. Dhe kur fillova të bëja gjithë përgatitjen, dhe rileximin, dhe rishikimin e librit, sepse i shtuam librit disa gjëra dhe i hoqëm disa gjëra, kjo më bëri mua shumë mirë. Mua. Amen. Frika e Zotit. Siguri. Prandaj mbajeni, lutjuni Zotit, kërkojani. Si ta merrni frikën e Zotit, frymën e frikës së Zotit, Jezusi tha, kërkojani Atin tuaj dhe ai do t'ju jap frymën e shenjtë. Kërkojani frymën e shenjtë të frikës së Zotit. Amen. Zoti ju bekoft, shihemi në mësimin tjetër. Frika e Zotit është themeli ynë. Dhe ai themel sipas Jezusit na mban në rrugën e drejtë që të kemi siguri në ditën e gjykimit.
për shkak të bindjes sonë ndaj fjalës së tij. Mbaj mend në udhëtimin tim personal kur e zbulova për herë të parë me të vërtet frikën e Zotit. Po lexoja për të në Dhjetën e Re dhe një mbrëmje predikova për shërbes. Pastori doli në podium në mbrëmje pasuese dhe më korrigjoi 15 minuta. U shkatërova. Ishte kishe madhe. Kujtova se i bëra keq kishës. Të nesër me ndola dhe ju luta Perëndis, gati me ulërima. Zot, më vjen shumë keq që e lëndova kishën tënde. Megjithatë ndjeva kënaqësinë e Zotit, jo zemërimin e Zotit. Dhe aty nisa të lutesha që Perëndia të më mbushte me frikën e Zotit. Më vonë zbulova se është një nga shfaqjet e frymës së shenjtë. Nëse Jezusi thot, kërkoja një ati tuaj frymën, frymën e shenjtë, ai do t'ju jap frymën e frikës së Zotit. Atë ditë unë i thira Zotit dhe jeta ime ka ndryshuar. Dhe tani gjërat i shoh nga një këndvështrim shumë ndryshe. Me frikë plot nderim të Zotit në jetën time. A e dini se ajo kishë nuk ekziston më sot? Dua t'ju them diçka. Frika e Zotit qëndron për jetë. Është e pastër. Prandaj dua t'ju inkurajoj që këtë javë të lexoni shkrimet e Dhjatës së Re për frikën e Zotit. Shkoni tek Isaia 11 dhe shihni se si Jezusi u kënaq në këtë gjë. Dhe më pas lutjuni Zotit që të vendos frymën e shenjtë të frikës së Zotit në jetën tuaj. Shpet kemi arritur tek mësimi 4, a ju besot, i prirur nga përjetësia, a ju ka pëlqyer? Nëse ju ka pëlqyer deri këtu, do t'ju pëlqejë edhe ajo që do të vijë më pas, sepse tre më të bukurat do të vijnë më pas, dhe për këtë arsye e bëjmë këtë, sepse duam të studiojmë këto mësime. Por e dini, libri ka plot gjëra të cilat nuk mund t'i trajtoj nga libri, sepse kam të pamundur. Dhe para dy netësh për pak hoqa dorë, dhe gruaja ime e mirë Liza më uli dhe më tha: "John, këtë libër nuk e predikon dot të gjithë në 6 mësime." I thash: "Ke të drejtë." Pra ka plot gjëra që nuk do t'i përmend fare. Për shembull, kur flasim për trupin e përlëvduar, kur flasim për transmetimin e qellë dhe periudhën 1000 vjeçare të mbretërimit të Krishtit dhe të gjitha këto gjëra të mrekullueshme. Ato janë shumë mirë të trajtuara në libër, prandaj shpresoj shumë që ju ta lexoni këtë libër. Por dua që të përmend shpejt e shpejt qellin. Duhet të flasim pak për qellin, në rregull? Prandaj dua t'ju çoj tek vargu që më pëlqen nga shkrimi, që përshkruan mirë qellin. Ky është Hebrejve, kapitulli 12, vargjet 22 deri 24. Dhe këtë shkrim e kam bërë në formë liste. Në fakt, kjo është fjalë për fjalë, prothuajse fjalë për fjalë. Ka disa gjëra të përjashtuara nga shkrimi, por këtu kemi Hebrejve 12 që thotë: "Por ju ju afruat malit Sion." Do ta dëgjoni shpesh tek dy mësimet e ardhshme. "Por ju afruat malit Sion dhe qytetit të Perëndisë së gjallë, Jeruzalemit qellor." Tani shikoni çfarë ndodhet atje në qytetin e Perëndisë, dhe Morisa e engjëve. Sa më pëlqen kjo, dhe Moris. Perëndia thot Moris, pra është një numër i madh, kuvendi i përgjithshëm. Kush është kuvendi i përgjithshëm? Unë personalisht besoj se janë shenjtorët e Dhjatës së Vjetër që dolën nga gjiri i Abrahamit dhe kishës së paralindurve. Këta janë shenjtorët që tashmë kanë marrë shpërblimin e tyre. Pastaj kemi Perëndin, sigurisht, dhe kemi edhe frymrave të drejtëve, që u bën të përsosur. Mos harroni këtë se do të flasim pas pak. Pastaj kemi Jezusin, dhe sigurisht gjaku të spërkatjes që flet më mirë se ai Abelit. Kush janë frymrat e të drejtëve që u bën të përsosur? Unë besoj se këta jemi ju dhe unë. A nuk thot Bibla tek Hebrejve 4:16, le t'i afrohemi pra me guxim fronit e hirit? Aty nuk flitet për ne pasi largohemi nga kjo jetë. E kam fjalën për ne në këtë çast. Ju mund të vizitoni fronin shpesh. Ju mund të shkoni sa herë të doni. Portat janë plotësisht të hapura për ju, sepse ju jeni një nga të tijët. A është e mrekullueshme kjo? Sa më pëlqen. Pali tha këtë gjë. Kjo ishte pak më tepër se sa vajtja para fronit në lutje. Pali e tha këtë te 2 Korintasve 12:2. Ai tha: "Di një njeri në Krishtin, para 14 vjetësh,
As të në trup se di, aja është trupit se di, Perëndia e di, dhe ky njeriu rrëmbyej gjërë në të tretin qell. Duhet të mbani mend, ne do të kemi trupa, nuk do të jemi si shpirtra që pluskojnë bire, ne do të kemi trupa, ne do të kemi krah, do të kemi duar, do të jemi fiksi Jezusi kur ndërvepronte me dishepujt pasi u ringjall nga të vdekurit. Ne do të jemi fiksi ai, sepse kur ai të shfaqet, ne do të jemi fiks si ai. Më pëlqen kjo, a nuk është e bukur? E dini, një nga shokët e mi shumë të ngushtë, kam shumë vite që e njoh këtë njeri, ai është pastor shumë i madh dhe ka qenë në departamentin e policisë së Los Angelesit dhe natën e tij të parë në shërbim në tetor të 1979-s ai u kthye në shtëpi. Dhe vdekja kishte pllakosur nga do. Dhe shoqja ishte tek një cep i shkallëve dhe po qante dhe po ngashërente. Ai mori vesh se djali i tyre 10 vjeçar që po shikonte ndeshjen e futbollit të sënës mbrëmje, aksidentalisht dhe ata nuk e kishin kuptuar, e futi në vask televizorin e vogël portativ. Ai vdiq. Kur miku im e gjeti atë, ai tha: "E di, unë isha i përgatitur për urgjenca dhe po ta kisha gjetur djalin tënd ashtu, do ta kisha shpallur të vdekur dhe do të merrja funeralin." Por ai nisi të lutej dhe më në fund erdhën infermierët dhe për 45 minuta vija e EKG-s ishte një vije drejt. Ai vazhdoi të lutej dhe më në fund ai tha, pasi ishte lutur për 45 minuta: "Perëndi, nuk kam besim, por ka një besim tjetër, dhuntia e besimit, tek Epare Korintasve kapitulli 14. Më duhet ai besim." Dhe ai tha se ju duk sikur diçka i ra në kokë. Dhe kur arriti pak a shumë këtu, ai tha: "Do të jetosh dhe nuk do të vdesësh." Dhe krejt papritur zemra nisi të rrihte dhe vija të bënte bip bip. Ata e çuan me vrap në spital dhe ngjyra e mishit të tij kishte ndryshuar, nga çfarë ngjyre merr gjithsesi. Syt ju hapën sërish gjithçka. Ai e çoi në spital dhe mendoi: "Ua, çfarë mrekullie." Por doktorët e futën në një dhomë dhe i thanë: "Nëse djali yt, nëse mbijeton inteligjenca e tij do të jetë 0.1, sepse trupi i tij po shpërbëhej." Kishte inde nga veshka që dilte nëpërmjet kateterit, diçka e tillë, trupi i tij po shpërbëhej. I biri qëndroi 7 muaj në koma. 7 muaj pasi lutej, luante muzikë adhurimi, ai hapi syt. Dhe miku im e pa dhe i tha: "Si e ke emrin?" Ai tha: "Si e kam emrin unë? Sa kemi numrin e telefonit? Cili është numri që kishim dikur?" Dhe ai filloi t'i thoshte të gjitha me radhë. Ky djalë i ri u diplomua si president i klasës së tij në gjimnaz. Ai u diplomua me 4.0 në UCLA dhe shkoi në shkollë biblike. Por gjëja interesante është që kur ai u kthye i tha babait të tij: "Baba, kur televizori ra në ujë, unë nuk ndjeva asgjë." Një ëngjël më kapi nga krahu i djathtë dhe më ngriti nga trupi. Kalova nëpër një tunel me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Ai tha: "Këmbët e mi ndaluan vërtet mbi një rrugë të bërë nga ari i pastër." Ai tha: "Nuk ishte rrugë prej ari, ishte ari kulluar." Ai tha që pa një qytet gjigant shumë i bukur. Ai tha që po bëshin ndërtime. Ai tha se ishin gjithë njerëzit e familjes që kishin vdekur, ose miq që kishin vdekur, që e njihnin Zotin, që dolën më pritën kur këmbët e mia u ndalën mbi këtë rrugë. Kishte zhurmë dhe krejt papritmas turma u nda dhe ja ku erdhi Jezusi. Dhe ai tha: "Jezusi më bëri turin e qellit." Dhe ai tha: "Baba, un pash vërtet disa nga shtëpitë tona dhe nuk ishin të mbaruara." Dhe ai tha: "E pyeta Jezusin për to." Dhe ai më tha: "Për çdo vepër bindjeje që prindrit e tu tregojnë ndaj meje në tokë, ata i shtojnë një tjetër pjesë shtëpisë së tyre." Dhe më pas Jezusi hapi një perde, ai tha se dukej si perde. Dhe i tha: "Duhet të kthehesh, baba yt po të thret." Dhe ai tha: "Por të kam thirrur që të jesh predikues." Dhe ai u kthye dhe tani është i martuar dhe ka 2 fëmijë. Por gjithsesi, qielli është një vend i vërtet, ashtu si ferri është një vend i vërtet. Është vend shumë i vërtet. Njerëz që unë njoh, që kanë shkuar atje, thonë se në qiell kanë ngjyra që as i kemi në tokë. Jam shumë i gëzuar, sepse unë ngjyrat i kam problem. Disa thonë se si dallojnë ngjyrat. Nuk besoj se janë dhe aq keq. Por gjithsesi atje ka lule, lule që nuk i kemi në tokë. Ato thonë se kur ecën mbi bar, bari kthehet prapë siç ishte. Gjithçka është e gjallë në qiell. Mund të ecësh në ujë në qiell. Ka shumë gjëra të mrekullueshme që i kam dëgjuar nga miqtë që kanë shkuar atje dhe janë kthyer, ose njerëz që kanë shkruar për të. Më pëlqen shumë kjo temë, por gjithsesi Ne duhet të flasim për këtë pjesën e shtëpisë që po ndërtohet. Në rregull? Dhe këtu dua të përqendrohemi në pjesën tjetër të këtij mësimi. Dua ta bëj këtë. Dhe për ta bërë këtë, dua të flas për besimtarët që thirren tek froni i gjyqit të Krishtit. Gjyqi i besimtarit që tani jetë tutje dhe do të jetë mirë. Dua të kaloj tek e dytë Korintasve. Dhe tek e dytë Korintasve, kapitulli 5, vargu i 3, Pali shkruan dhe i thotë: "Por ne kemi zemër dhe na parapëlqen më tepër ta lëmë trupin dhe të shkojmë të banojmë pranë Zotit." Atëherë gjëja e parë që dua t'ju tregoj është që nuk ka dyshim që Pali po u drejtohet vetëm të krishterëve. Nga e dim këtë gjë? Sepse kur një jo besimtar ta lërë trupin, ai shkon në ferr, siç e kemi parë në 2 mësimet e kaluara. Vetëm ata që kanë një marrëdhënie të sinqertë shpëtuese me Jezus Krishtin përmes gjakut të tij
dhe pushtetit të tij banojnë pranë Zotit. Por ne dim se këtu Pali nuk flet për jo besimtarët, por flet për besimtarët, apo jo? Tani kalojmë tek vargu 9. Ai tha, prandaj edhe ne kemi për nder. Nder do të thotë thjesht qëllimin. Ti pëlqejmë atij. Qof duke banuar në trup, qof duke e lënë atë. Mua më pëlqen kjo, që ti pëlqejmë atij shumë. E dini? Më kujtohet një histori që ka ndodhur para shumë vitesh. Addisoni mbush 30 vjeç këtë vit. Unë jam shumë krenar për të. Ai ka fëmijë shumë të bukur. Është baba shumë i mirë. Baba më i mirë se unë. Por mbaj mend që kur ishin, më duket se ai ishte 17 vjeç. Mendoj se më të voglin ato ko e kishim 9 vjeç. Dhe të katër djemt po hanin dark dhe Zoti ma kishte vënë këtë në zemër që t'i thosha atyre. Dhe u thash, a e dini djema se ju nuk mund të bëni asgjë, që do të bëj maman tuaj dhe mua t'ju duam më tepër nga që duam? Dhe ata than, mirë, unë i thash, a e dini se nuk mund të bëni asgjë, që të bëni mua dhe maman tuaj që t'ju duam më të pak nga që duam? Ata than, mirë, por më pas i pash dhe thash, por ju e vendosni se sa shumë kënaqemi ne me ju. Dhe të gjithë bën, e dini, ju nuk mund të bëni dot asgjë për ta bindur Zotin, t'ju doj më tepër nga çdo. Dhe nuk mund të bëni asgjë për ta nxitur, t'ju doj më pak nga çdo. Si bitë ti. Por ne kemi përgjegjësinë për kënaqësinë që ai merr nga ne. Për këtë arsye Pali tha tek 2 Korintiasve 5, vargjet 10 e 11. Prandaj edhe ne kemi për nder t'i pëlqejmë atij. Pse? Pse duam t'i pëlqejmë? Sepse. Këtu kemi fjalën sepse. Sepse ne të gjithë. Kush janë ata të gjithë këtu? Ai po flet vetëm për të krishterët. Duhet të shfaqemi para selisë së gjykatës së Krishtit, që secili të marrë shpangimin e gjërave që ka bërë me anë të trupit në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirë apo në të keqe. Duke ditur pra frikën e Zotit, ne bindim njerëzit. Këto janë fjalë me peshë. Ne si besimtar do të qëndrojmë para selisë së gjykatës së Krishtit. Po të shihni fjalën selia e gjykatës, kjo është fjala greke. Bema. Si përkufizohet kjo fjalë? Është një platformë ngritur me disa shkallë dhe zakonisht ka edhe një poltron, e përdorur nga qeveritarët kur i drejtohen një asambleje, shpesh për çështje gjyqësore. Pra me fjalë të tjera, autorët e Biblës duhet të kenë parasysh se po mundohen që të tregojnë atë që Perëndia u ka zbuluar, me fjalë që njerëzit të mund të kuptojnë. Dhe në fakt romakët ishin përgjegjës për këtë. Kalojmë tek tjetra. Ishte poltrona gjykuese e një gjykatësi lokal në perandorinë romake. Është vendi ku Pilati dha gjykimin e tij lidhur me Jezusin. Atëherë duhet të kthehemi pas e të bëjmë një përsëritje. Gjykimi, nëse mbani mend, që nga mësimi i parë është thjesht një vendim. Thoni të gjithë vendim? Pro ose kundër që është rezultati një hetimi. Pra gjykimet ose vendimet që do t'ju jepen besimtarve tek selia e gjykatës do të jenë të përjetshme. E mbani mend? Gjykimet e përjetshme, vendimet e përjetshme. Apo më ndiqni? Pra edhe për besimtarët, gjykimet që do të jepen atë seli do të jenë të përjetshme. Me fjalë të tjera, nuk do të ketë kur ndryshime, nuk do të ketë kur tjetërsime, nuk do të ketë kur rishikime. Ato do të jenë të përjetshme. Jakobi bën një deklaratë. Ai thotë, sepse ç'është jeta juaj, është tavull. Nëse Jakobi do të ishte gjallë sot, nuk besoj se do ta kishte shkruar kështu. Do ta kishte shkruar ndryshe. Ai do të thoshte, sepse ç'është jeta juaj, është zero. Pse? Sepse ne dim diçka. Nga matematika e thjeshtë që Jakobi nuk e dinte dhe kuptonte. Ç'është kjo? Çdo numër i fundëm i pjestuar me përjetësinë është bara zero. E qartë? Kjo është matematikë e thjeshtë, e kuptoni? Pra po të marrim 80-ën dhe ta pjestojmë me infinitin, do të dalë 0. Po të marrim 120 vite, ta zëmë se ju do të jetoni 120 vite, që është kohë shumë e gjatë, po ta pjestoni me përjetësin, do t'ju dalë 0. Pra e dini që do të thot a i këtu? A i po thot se ajo që do të bëjmë në këtë 0 ko, do të përcaktoj se si do të kalojmë përjetësin. Kuptoni? Pra ndaj e dini, ja cila është e vërteta që duhet kuptojnë. Ajo që bëjmë me kryshin, përcakton se ku do të kalojmë përjetësinë. Të gjithë e dimë, në ferr ose në qell, apo jo. Por mënyra se si jetojmë si besimtar përcakton se si do të kalojmë përjetësinë. Apo më ndiqni? Më lejoni t'ju ndihmoj të kuptoni sa gjë madhështore është kjo. Jo gjë madhështore, po sa ngazëlluese. Ta zëm se do t'ju shoh dhe po të them në rregull. Mënyra se si do të jetoni për 24 orë të ardhshme, për një ditë, do të përcaktoj mënyrën se si do të jetoni për 1000 vite këtu mbi tokë. Ta zëm se ne mund të rrojmë deri në 1000 vite, dakord? Pra makina që keni, lagja ku banoni, fqinjet që keni, lloji shtëpisë që keni, panorama nga banesa juaj, njerëzit me të cilët punonin, puna që keni, për 1000 vite të ardhshme do të përcaktohet nga mënyra se si jetoni këto 24 orë. Si do të jetoni këto 24 orë? A do të jetoni si të vi apo do ta jetoni me një qëllim? Ju do të jetoni me një qëllim të madh apo jo? Megjithatë kjo nuk krahasohet fare me atë që po flasim, sepse një ditë e pjestuar me 365 ditë, numri ditëve në 1000 vjet del prapë një numër i fundëm. Do të vazhdoj pak më tutje. Ta zëm se do t'ju shoh dhe do të them, mirë.
Mënyra se si do të jetoni për 24 orë të ardhshme, një ditë do të përcaktojë mënyrën se si do të kaloni 1 milion vite të ardhshme. Ne as mund t'i kuptojmë këto 1 milion vite. Pse? Sepse Adami ishte 6000 vite më parë, Abrahami ishte 4000 vite më parë. Ne nuk kemi asnjë pikë referimi, por puna që kemi, kolegët tuaj të punës, ajo që do të bëni, lagja ku banoni, makina që ngisni, ata që keni përfshinj, panorama shtëpisë tuaj, të gjitha këto gjëra do të përcaktohen për 1 milion vite nga mënyra se si do të jetoni këto 24 orë. Si do ta jetoni këtë ditë? Do ta jetoni me qëllim në vetvet apo jo? Megjithatë, kjo nuk është asgjë krahasuar me atë për të cilën po ju flas, sepse një ditë pjesëtuar me 365 milion ditë, numri ditëve të 1 milion viteve, del gjithsesi një numër i fundëm. Ajo që bëjmë në këtë zero kohë përcakton se si do të kalojmë përjetësinë. Apo më kuptoni? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. A mund të jetë kjo arsyeja përse apostulli Paul na nxit me urgjencë që të marrim shpërblimin ton maksimal? Shikoni se çfarë thot këtu. Ai thot: "Vraponi në mënyrë që ta merrni." Dhe kushdo që merr pjesë në gare përmban veten në të gjitha. Ata pra për të marrë një kuror që prishet. Kurse ne për një kuror që nuk prishet. Keni parasysh që këtu po lexoj fjalën e Perëndisë, e qartë? Ai tha që ne të jetojmë në mënyrë ta tillë që ne të marrim shpërblimin maksimal të përjetshëm. A e kuptoni këtë gjë? Ose shpërblimin maksimal. Shikoni se çfarë tha apostulli John në vitet e tij të fundit. Në fakt, rreth të 90-tave kur i shkruan këto fjalë. Dhe sa veta njihni ju që kur arrin në këtë moshë kanë një urtësi adhërore. Me fjalë të tjera, ju duhet t'i dëgjoni, sepse ata dinë të thonë shumë pak fjalë apo jo. Shikoni se çfarë tha Johni. Ai tha, vështroni veten tuaj që të mos humbim ato që punuam. E mbani mend që Pali këtë e krahason me skualifikimin, që pas ju predikoj të tjerëve të mos skualifikohen për vete. Vështroni veten tuaj që të mos humbim ato që punuam, por të marrim pak të plot. Pra këtu Pali flet prap për shpërblimin, por vini re që e quan atë pag të plot. Atëherë, që ai të thot, pag e plot, çfarë do thot? Ka një skenar me pag të pjeshme. Dhe skenar pas një pag. Është interesante që ai nuk thot jetoni në mënyrë të tillë që të merrni një pag të pjeshme. Pse nuk e bën këtë? Sepse Perëndia, më dëgjoni këtu. Perëndia do që të merrni pagën e plot. Pra, mund t'ju them që si baba, kur djemt i kishim të vegjël dhe banonin me ne, në fakt kam ende disa prej tyre që banojnë në shtëpi me ne, apo jo Alek? Hey, ne jemi familja italiane. Djemt jetojnë me ne derisa martohen. Pra, kur i kishim djemt më të vegjël, mbaj mend. E mbaj mend shumë qartë, dini? I pash dhe ju thash, djema, duat ju shpërblej vërtet, por si baba i mirë, nuk do t'ju shpërblej po nuk e fituat, ose po nuk e merituat atë. Sepse, nëse e shpërblej tim birë, nëse s'ka fituar apo merituar atë, unë ja heq motivimin. Sa për ju shë dini që motivimi është një gjemir, e po edhe Zoti Ati është një loj. Për këtë arsye, a i në nëzit për mes këtyre burave. Vraponi me një qëllim. Jetoni në mënyrë të atil që të merë një pagën e plot dhe jo pagën e pjeshme. A mund të thoni një amen për këtë? Pse ndodhë kështu? Sepse ne shikojmë tek apostulli Paul që i shkruan kishës në Korint. O, kjo është e mrekullueshme. Ky varg është një thesar i madh. Paul i tha, ju jeni ndërtesa e Perëndisë. Thoni të gjithë ne jemi ndërtesa e Perëndisë. Këtë do ta shohim në mësimin e radhës. Në rregull? Ju jeni ndërtesa e Perëndisë. Sipas hirit të Perëndisë që mu dha si arkitekt i urt, un kam hedhur themelin. Vini re që Paul i thotë se është arkitekt. Dhe një tjetër ndërton mbi të. Vini re që edhe të tjerët do të ndërtojnë mbi të. Dhe për këtë do të flasim mësimin e radhës. Por se cili të ketë kujdes se si ndërton mbi të, sepse askush nuk mund të hedhë themel tjetër përveç ati që është hedhur, i cili është Jezus Krishti. A ishtë themeli dhe guri qoshes, apo jo? Por Pali vazhdon duke thënë, dhe në qofë se dikush ndërton, pra ka fjallën për çdo besimtar, ne jemi të gjithë ndërtues, në qofë se dikush ndërton mbi këtë themel, ar, argjend, gur të çmuar, këto janë të përjetshmet, dru, san, kasht, këto janë të përkohshmet. Pra Pali thot, ju keni zgjedhje, në çdo çast të jetës tuaj, a do të ndërtoni për të përjetshmen, apo do të ndërtoni për të përkohshmen. E kuptoni çdo të them? E dini çfarë? Për ata që prej jush më njohin personalisht, unë jam një njeri që pëlqej pushimet. Pse? Sepse unë e bëj me qëllim, sepse e di çfarë thot Zoti për rëndësinë e shabatit. E kuptoni?
Pra me fjalë të tjera, kur pushon, pushon mirë, kur luan, luaj mirë. Ne bëjmë gjithçka për lavdin e Perëndis. Pra mund të përdorni materiale nga më të ndryshmet. Mund të ndërtoni jetën tuaj vetëm në mishin tuaj për të përkohshmen, ose mund të ndërtoni jetën tuaj për të përjetshmen. Nëse jeni si për Mars ose si për Mars, duhet ta shihni biznesin si një mënyrë për të ndërtuar mbretërinë e Perëndis. Nëse shikoni biznesin si mënyrë për të fituar që të bëni një jetë rehatshme, gjithçka që është e fshehur do të zbulohet. Motivet tuaja do të zbulohen. E dëgjova atë. Mirë, po le të vazhdojmë leximin, sepse dita do ta tregojë. Sepse do të zbulohet në zjarr dhe zjarri do të provojë veprën e secilit e çdoi është. Nëse i vë zjarrin floririt argjendit gurve të çmuar, çfarë ndodh? I bën të pastër. Nëse i vë zjarrin drurit të sanës kashtës, zhduken. Zjarri do të provojë veprën e secilit e çdoi është. Lloji i përjetshëm. Në rregull? Në qoftë se vepra që dikush ka ndërtuar mbi themelin qëndron, ai do të marr pagë. Thoni të gjithë pagë. Shpresojmë të jetë një pagë plot apo jo. Pra në qoftë se vepra e dikujt digjet, do të pësoj humbje. Por ai vet do të shpëtohet. Ai vet do të shpëtohet, por si përmes zjarrit. Shikoni se çfarë thuhet në një përkthim tjetër. Do të shpëtoheni, por me vështirësi. Zoti nuk do që të shpëtoheni me vështirësi. Zoti do që t'ju shpërblej. Ai thot siç i thash unë fëmijëve të mi. Ai thot, dua që të merrni pagën e plot. A ndjeni zemrën e tij këtu? Ai thot, ju jeni bitë e mi, dua të shpërblej apo jo? Nuk dua që puna jote të digjet. E dini që ne amerikanët përgatitemi për pension. E dini kjo nuk është gjë pamend. Bibla thot që njeriu i urtë lë trashëgimi për fëmijët e tij dhe fëmijët e fëmijëve të tij. Por e imagjinoni pak. Në ditën që do të dilni në pension, banka juaj të mbyll dyert. Në po të njëjtën ditë, tregu i aksioneve pëson kolaps të plot. Në po të njëjtën ditë, sigurimet shoqërore, në ditën që ju do dilni në pension, falimentojnë. Nuk mund të bëjnë më pagesa. Ne nuk e imagjinojmë dot këtë gjë, sepse kemi ndonjë program qeveritar që mund të na shpëtojë nga kjo. Por ama ky është përshkrimi që përdor Perëndia përmes apostullit Paul për të treguar se si disa të krishterë do të hyjnë në përjetësinë e tyre. Ata do të shpëtojnë, por me vështirësi, si përmes zjarrit. Prandaj ne duhet të jetojmë me një qëllim. Për këtë arsye Gjoni na nxiti. Janë fjalët e fundit që ai shkroi. Jetoni në mënyrë të atill që të merrni pagën e plot. A mund të thoni amen? Amen. Jo vetëm që fjalët tona dhe veprat tona do të shqyrtohen, por edhe mendimet, motivet dhe qëllimet tona. Do t'ju tregoj përsëri këtë. Shikoni e 2 Korintasve 5:10 në Bibël. Sepse ne të gjithë duhet të shfaqsohemi ashtu siç jemi dhe jo si mendojnë të tjerët se jemi. Para se lisë së gjukatës së Krishtit që secili të marrë shpengimin e gjërave që ka bërë me anë të trupit. Shikoni këtë, në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirë apo në të keqe. Kjo është e fuqishme, apo jo? Jezus i tha këtë gjë, ai tha, sepse nuk ka të fshet, motive tona, ka dhe një vend tjetër tek Luka 2, që o tregova në mësimin e kaluar, që nuk do të zbulohet, as sekretet që të mos njihet dhe të dalë në dukje. Për këtë arsye është gjë kyçe që besimtarët të dëgjojnë me kujdes. T'ia vënë veshin dhe të fshehin në zemrën e tyre fjalën e Perëndis. A doni ta dini pse është kaq e rëndësishme? Sepse fjala e Zotit. Shikojeni këtë te Hebrejve kapitulli 4. Sepse fjala e Perëndis është e gjallë dhe vepruese, më e mprehtë se çdo shpatë me dy tehe dhe depërton deri në ndarjen e shpirtit dhe të frymës. Dhe është në gjendje të gjykojë mendimet dhe dëshirat e zemrës. Për këtë arsye po ju them se më pëlqen të kaloj çdo ditë kohë me fjalën e Perëndis, sepse çfarë bën ajo? Ajo shoshit, ajo analizon, ajo gjykon, ajo zbulon mendimet e gabuara që motivet e mia kur të vi dita ime të jenë të mira. Unë ju këshilloj që të gjeni kohë çdo mëngjes për fjalën e Perëndis, që ta bëjmë këtë gjë, që ta kaloni ditën tuaj me mendimet e duhura, me qëllimet e duhura, me motivet e duhura. Apo më ndiqni? Po pse? Sepse Bibla thot, po të gjykonin veten ton, nuk do të gjykoheshim. A mund të thoni amen për këtë? Pra gjykimi jetës sonë nuk do të lërë asgjë të mbuluar. Gjithçka do të duket qartë në dritë. Për këtë arsye Pali e quan selinë e gjykimit si frika solemne e Zotit. Ajo do të jetë një hetimi i mëtësishëm i motiveve, fjalëve, qëllimeve, mendimeve dhe veprimeve. Prandaj për këtë arsye Pietri na thot, dhe mua m'pëlqen shumë, ai thot. Prandaj vëllezër jeni të zellshëm. Thoni të gjithë jeni të zellshëm. Aq më shumë ta përforconi thirrjen dhe zgjedhjen tuaj, sepse duke bërë këto gjëra nuk do të pengoheni kurrë. Sepse kështu do t'ju jepet të hyni begatisht. Thoni të hyni begatisht.
në mbretërinë e përjetshme të Zotit dhe shpëtimtarit ton Jezus Krisht. Kjo hyrje e begat është lumt shërbëtor i mirë dhe besnik. Kam patur një vegim dhe do ta mbyll me këtë. Në këtë vegim pash ushtrit e qelit që po marshonin në për rrugët e qelit. Ishte një loj si romakët kur ktheshin dhe pushtonin një teritor ose një vend, ata vinin me plashkën ati vendi me vete dhe ata marshonin në për rrugët e Romës, dhe shumë lartë, me një piedestal të lartë, me ca shkallë të larta, që ndronte Cezari, dhe ata marshonin dhe i sillnin ati plashkën e vendit të pushtuar. Dhe ajo që pashu në këtë vegim ishte po e njëjta gjë, ushtrit e qelit që marshonin. Në kohën e Romës, të gjithë qytetarët e Romës brohorisnin dhe thonin po, kur ushtarët i çonin plaçkën Cezarit. Ajo që pash në këtë vegim, pash njerëz në trotuaret e qellit, dhe pash ushtarë që marshonin dhe i sollën Jezusit mbretit ton plaçkën e tij. Dhe Zoti më tha këtë gjë. Ai më tha, a do të jesh një nga njerëzit e trotuareve? Ata në qell janë gjithsesi. Ata do të kalojnë përjetësinë me Jezusin. Apo do të jesh një nga ushtarët që më sjellin mua plaçkën time? Unë i thash, dua të jem një nga ata ushtarët. Këtë dua për secilin prej jush, për secilin prej jush që më dëgjon. Do të shihemi në mësimin e ardhshëm. Dua të sill diçka shtesë në përfundim të mësimit. Në librin e Ezekielit është një grup me priftërinj dhe një grup që quhet priftërinjt e Sadokut dhe të tjerë quhen priftërinjt që nuk jetuan me një bindje të plot me gjithë zemrën ndaj Perëndisë. Ata si të thuash ndoqën turmën, por po të shihni Ezekielin kapitulli 43-44, pak a shumë aty do të zbuloni se Sadokut u afruan aq shumë me Perëndin, sa që Perëndia tha, unë jam shpërblimi tyre. Priftërinjt që nuk u afruan ata duhet të kujdeseshin për tempullin. Mendoni pak për qëllin tani. Dua të mendoni për përjetësin. A doni të sundoni dhe mbretëroni me Jezusin? A doni të jeni nga ata që kudo që shkon qengji, shkoni edhe ju? E imaginoni do të jeni pran ti, në prani të ti, afër ti, ngjitur me të, të sundoni dhe mbretëroni me të në jetë e jetëve? Ky po që është motivim. Ky është motivim për të jetuar me qëllim. Dhe ja si duhet të veproni. Hapni fjallën e Perëndisë. Zbuloni se çfarë thot fjala e Perëndisë. Mos i lejoni të tjerët të ndikojnë vendimet tuaja. Lejoni fjalën e Perëndisë. Mirë se erdhët tek mësimi 5. Më lejoni t'ju përmbledh këtë mësim. Nuk do të haroj kur Zoti më foli seriozisht për herë të parë që të shkruaja këtë libër. Në fakt isha duke ecur me një fush golfi në orën 5 të mëngjesit dhe Zoti më tha: do të shkruash një libër për fronin e gjykimit. Aty mendova, ja çfarë i thash me të vërtet. I thash, Perëndi, me siguri un kam predikuar vetëm 20 minuta gjithsen në gjithë jetën time për fronin e gjykimit. Si mund të shkruaj një kapitull, e aq më tepër një libër të tërë? Dhe e dini se si Zoti i përgjigjet gjërave të tilla, apo jo? Dhe aty mendova, në rregull, jam i detyruar që ta shkruaj. Dhe ja çfarë bëra? Mora çdo shkrim që mund të gjeja në Bibël për përjetësinë, shpërblimet, gjykime dhe ndëshkimin nga 8 përkthimet e ndryshme. I hodha në i blok shënimesh, ja kaq të trash. Nuk më besoj, pasi u ula dhe meditova për një muaj të plot për ato shkrime, ja çfarë zbulova. Tek gjyqi i besimtarit, ne besimtarët do të gjykohemi për dy drejtime kryesore. Dhe cilat janë dy drejtimet kryesore? Pikë së pari, përfshirja jon në ndërtimin e mbretërisë së Perëndisë. Drejtimi i dytë për të cilin do të gjykohemi është mënyra se si e ndërtojmë jetën individuale. Këtu sigurisht që përfshihet edhe jeta personale. Çfarë duhet të them me jetën tonë? Mënyra se si reagojmë ndaj fjalës së Perëndisë në jetën tona personale. Por këtë do ta trajtojmë në mësimin e radhës. Kurse në këtë mësim dua të përqendrohemi tek përfshirja jon në ndërtimin e mbretërisë së Perëndisë. Por vini re, në këto të dyja thënie kemi fjalët ndërtim dhe ndërtojmë. Përse i kam vënë? Sepse siç thash, te mësimi 4 ne në shkrim quhemi ndërtues. E mbani mend se si tek e parë Korintasve kapitulli 3, secili të ketë kujdes se si ndërton. Nëse shikoni psalmet, psalmet thonë, nëse Zoti nuk ndërton shtëpinë, mëkot lodhen ndërtuesit. Pra që këtu kuptohet se duhet fryma e Perëndisë që të na ndihmojë për të bërë diçka që ka një vlerë të përjetshme. Ky është rasti i dur për të thënë amen. E dini, një njeri që punon 80 vite me forcat e tij, nuk mund të bëjë më shumë se dikush që punon për 5 minuta me frymën e Perëndisë. Për këtë arsye thuhet se nuk varet nga forca apo nga fuqia, por nga fryma ime.
Dëgjoni, sa herë që e lexoj, edhe kur lexoj Biblën, un them, frymëshën dua të të kem. Dhe kur i bëra këto mësime thash, Zot, të dua pranë meje. Un kam 30 vite që predikoj, por prap thash, Zot, më duhet ndihma jote. Më duhet frymëshën. Pra shumë e rëndësishme që ta fiksoni këtë gjë, por ka edhe një varg tjetër. Guri që ndërtusit, e hodhën poshtë, u bë guri i qoshes. Pra këtu e kuptoni se Perëndia na përngjason me ndërtuesin. Tek e Parë Korintosve kapitulli 3 vargu 9. Shikojeni, është e mrekullueshme. Ne pra jemi bashkëpunëtorë të Perëndisë. Ju jeni ara Perëndisë, ndërtesa e Perëndisë. Këtu kemi tre pjesë të ndryshme. Pikë së pari, ju jeni bashkëpunëtorët e Perëndisë. Vëreni më njëherë këtë se do ta trajtojmë pas pak. E dyta, ju jeni ara e Perëndisë. Dhe për këtë nuk do të flas, por kjo gjendet në libër. Dhe numri 3, ju jeni ndërtesa e Perëndisë. Vini re këtë thënie. Pali tha, ju jeni ndërtesa e Perëndisë. Pra, për çfarë ndërtese ka fjalën ai? Unë dua t'ju bëj një lajmërim, që është një lajmërim shumë zbavitës. Jeni gati? Perëndia po ndërton për vete një banesë me porosi. Dhe ai shumë i gëzuar për këtë gjë. Mbaj mend kur unë dhe Eliza patëm privilegj të ndërtonim një shtëpi me porosi. Në vitin, në fakt, ka qenë, kur ka qenë? Aty rreth viteve 90. Liza dhe unë banonin, më duket se në atë kohë kishim Addisonin, vetëm Addisonin. Jetonim në një shtëpi të vogël e të thjeshtë. Dhe një nga ndërtuesit më të mirë të shtëpive në Orlando, Florida, që kishte marrë edhe çmimin, ishte ndikuar shumë nga libri Karemi Satanit. Ai më pa në një panajir shtëpish, sepse Lizës i pëlqen shumë të shoh shtëpi. Dhe ndërrojmë. Dhe i tha, John Bevere, dëgjojmë që tha me forcë emrin tim. Karemi Satanit. Dhe unë mendova. Mirë. Ai tha, dua t'ju ndërtoj një shtëpi si për Zotin. Një shtëpi si për Zotin? E ç'do thot kjo? Ai tha, nuk do të fitoj asgjë nga puna ime. Dhe unë mendova, wow. E mbaj mend që ai erdhi pas disa ditësh në shtëpinë tonë, në shtëpinë e vogël ku ne banonim. Dhe vendosi një letër të bardhë mbi tavolinë, nuk e diam kuptoni, dhe na tha, mirë, vizatoni shtëpinë e ëndrave. Dhe unë dhe Liza pam njëri tjetrin dhe menduam çfarë, sepse ishim mësuar me shtëpinë tonë. Këtë nuk mund ta ndryshojmë, atë nuk e ndryshojmë dot. Dhe i tham vërtet, por Liza ju fut punës. Dhe më lejoni t'i them, më duket se unë bëra vetëm studion dhe garazhin. Ajo i bëri gjithë të tjerat. Dhe ne pam se si ai mori këtë zgaravinën tonë në letër, e çoi tek projektuesit dhe arkitektët dhe na i solli projektin dhe kur nisëm ta ndërtonim shtëpinë. O Zoti madh, unë dhe Liza shkonim çdo ditë tek sheshi i ndërtimit. Ne ishim shumë të gëzuar, që shihnim se si ajo që kishim ndërruar dhe hodhëm në letër u ndërtua para syve tanë. Por edhe Perëndia kështu ndihet për banesën e tij. Aq i gëzuar është edhe ai. Ai e ka projektuar banesën e tij që nga themelimi i botës. Pra si të thuash ai shkon çdo ditë tek sheshi i ndërtimit për ta kontrolluar apo jo? Por Perëndia bëri diçka që unë dhe Liza nuk e bëm. Ai vuri një emër shtëpisë së tij. E keni parasysh që njerëzit ndonjëherë i vënë emra shtëpive? Si për shembull, njeriu që jeton në Washington, shtëpia e tij quhet shtëpi e bardhë. Pastaj kemi zonjën anglisë që e quajnë banesën e saj Buckingham. Mbasë disa nuk i dini. Po të shihni Nicolas Cage, ai ka një vend që e quajnë Fraser Park. Po ja që Perëndia i vuri një emër shtëpisë së tij, cili është emri shtëpisë së Zotit? Sion. Toni të gjithë me mua Sion. Mirë, shikojni këtë. Aty thuhet, duke qenë se Zoti ka zgjedhur Sionin, ai e ka dashur atë për banesën e tij. Ky është vendi i im i pushimit për jetë. Këtu do të banoj sepse e kam dashur. E shikoni pasionin që ka për banesën e tij? Ai thot, e kam projektuar prej shumë kohësh këtë gjë, saqë më zipres që ta përfundoj. Tani, nëse jeni ndërtues me porosi dhe do të ndërtoni shtëpinë tuaj personale, cila është gjëja e parë nga e fillojmë? Thuajini të gjithë. Themeli, po pra, shikoni se çfarë thot Isaia. Ja unë vendos si themel, thoni të gjithë themel, në Sion, banesën e ti me porosi, një gur të provuar, një kokë qosheje të çmuar, një themel të sigurt. Kush është ai? Jezusi është guri i qoshes i banesës me porosi të Perëndisë. Por mos haroni, pali i thanë jemi banesa. Pra nëse Jezusi është pjesë e materialeve të ndërtimit të banesës, kjo do të thotë që edhe ne jemi pjesë e materialeve të ndërtimit të banesës apo jo. Çfarë thot Bibla për këtë? Shikoni e parë Pjetrit. Duke i ofruar atij guri të gjallë, i çmuar përpara Perëndisë. Dhe ju, dhe këtu flet për ne, si gur të gjallë, ndërtoheni për të qenë një shtëpi frymërore. A nuk ju gëzon kjo gjë? Ne jemi pjesë e materialeve të ndërtimit ku ai do të banojë për jetë. Po të shihni çfarë thot Pali tek Efesianët, do ta shihni prapë. Pali tha, në të cilin të gjithë ndërtesa, ja pra e kuptuat, të ndërtuar mbi themelin e apostujve dhe të profetëve, duke qenë Jezusi guri vetë i qoshes, e lidhur mirë, rritet për të qenë një tempull i shenjtë në Zotin. A nuk ju ngazëllon kjo? Mirë. Çfarë tjetër tha Pali? Jo vetëm që ne jemi materialet e ndërtimit, a i tha, por ne jemi edhe bashk, ma thoni, bashk punëtorët, apo jo? Atëherë, a mund t'ju jap një term më të kohës? Ne jemi nën kontraktorët e ti. Cilët janë nën kontraktorët? Këtu futen elektricistët, hidraulikët, punëtori, gipsit dhe i kornizave,
Duralumini, këta janë ata që ndërtojnë shtëpinë të vërtet. Nëse doni të dini të vërtetën, kur Bobi ndërton shtëpinë tonë, ai nuk nguli asnjë gosht në shtëpinë tonë. Ai nuk vuri asnjë tull. Të gjithë nën kontraktorët e ndërtuan shtëpinë. Apo më kuptoni? Po më ndiqni? Pra kush është nën kontraktori kryesor që ndërton banesën e perëndis? Kush është nën kontraktori numër 1? Ky është Jezusi. E mbani mend Galatasve 4:4 Perëndia dërgoi atë në kohën e caktuar. Jezusi tha: "Unë kam kryer veprën që më ke dhënë të bëj." Sa për ju është e din që kur ndërton një shtëpi është shumë e rëndësishme që nën kontraktorët të jenë planifikuar në kohën e dur. Nëse sillni atë të gipsit para elektricistit, do të keni probleme shumë të mëdha, apo jo? Por Perëndia i planifikoi me kujdes nën kontraktorët për ndërtimin e banesës së tij. Jezusi është kreu. Pra thuhet në kohën e caktuar Jezusi erdhi. A e shihni këtë gjë? Pra Jezusi tha: "E kam kryer veprën." Të gjithë thoni veprën. Thuani prap. Veprën. Dua që ta fiksoni këtë fjalë sepse është shumë e rëndësishme. E kam kryer veprën që më ke dhënë të bëj. E dini? Apostulli Pal tha të njëjtën gjë. E mbani mend që Pali tha? Ai tha: "E përfundova vrapimin." Mirë, po si mund të thoni? E përfundova vrapimin. E vetmja mënyrë se si mund të thoni e përfundova vrapimin është vetëm nëse e dini itinerarin. Dua të them, a e ka bërë ndonjëri garën nga një anë e vendit në tjetrën? Dhe nëse e keni bërë, të gjithë garuesit marrin një hartë të itinerarit, dhe nëse nuk e dini itinerarin, e dini se çfarë do të ndodh? Do të nisni vrapin dhe do të vraponi derisa të rrëzojeni në tokë, por garën nuk do ta mbaroni. Ju duhet ta dini itinerarin në mënyrë që të vraponi. Pra vetmja mënyrë se si mund të thosh te Pali e përfundova vrapimin është nëse ai e dinte itinerarin. Sepse kur Jezusi thotë kam kryer veprën, e dini se çfarë bëjnë shumë njerëz ata thonë. Po, atë ka bërë Jezusi. Ai e dinte që në lindje atë që duhet të bënte. Jo, ai nuk e dinte. Ai u zhvesh nga privilegjet e tij hyjnore dhe erdhi në këtë tokë si biri i njeriu. E mbani mend se çfarë thotë Jezusi tek Gjoni kapitulli 5? Unë kërkoj vullnetin e atit që më ka dërguar. Ai duhet ta kërkonte ashtu siç duhet ta kërkoni ju dhe unë. Mirë, po ne tani, ne si kontraktor të Perëndis. Çfarë thot Bibla për këtë gjë? Shikoni Efesianëve kapitulli 2. Sepse jemi vepra e tij e krijuar në Krishtin Jezus për. Thoni të gjithë për veprat e mira. Thoni të gjithë veprat. Veprat. Për veprat e mira që Perëndia përgatiti që më parë që ne të ecim në to. Vini re që nuk thot që mund të ecim në to, por thot që ne të ecim në to. Vini re tani që Perëndia përgatiti punën tonë si nën kontraktor që më parë. Sa ko më përpara? Ne e dim se e ka bërë të paktën para se të lindim ne, sepse shihni çfarë shkruan Davidi tek Psalmi 139 vargu 16. Davidi tha: "Dhe sytë tu pan masën patraj të trupit tim." Shikojeni këtë. Dhe në librin tënd ishin caktuar ditët që ishin caktuar për mua. Pra për jetën tuaj është shkruar një libër. A e kuptoni që presidenti Obama nuk është i vetmi që ka një biografi të shkruar për jetën e tij? Edhe për jetën tënde është shkruar një libër, Jonathan. A nuk është e mrekullueshme kjo? Apo jo? Dhe Perëndia shkroi atë libër, por e ka shkruar që para se ti të lindje. Por shiko se çfarë thot më poshtë, sepse është e mrekullueshme. Megjithëse asnjë prej tyre nuk ekzistonte ende. Shikojni të gjithë këtë shkrim nga e para. Dhe sytë tu pan trajtën pa mas të trupit tim. Dhe në librin tënd ishin shkruar ditët që ishin caktuar për mua, megjithëse asnjë prej tyre nuk ekzistonte ende. A kuptoni? Perëndia nëse do që të hapeshin të gjithë librat që ka shkruar për jetën tonë dhe do të ndalonte tek një faqe të caktuar për ne të gjithë së bashku këtu. Në këtë çast dhe ju që po shikoni nga ekrani, për këtë Zoti thot: "I shoh të gjitha, i kam shkruar aty të gjitha. Jonathani do të jetë atje, dini, të gjithë. Travisi do të jetë atje, Trevori do të jetë atje apo jo? Jeffi dhe Paolo do të jenë atje, ai ka shkruar të gjitha këto gjëra që para se ne të lindnim." A nuk është kjo e mrekullueshme? Çdo çast i jetës sonë është shkruar që para se të niste dita e parë. Më lejoni që t'ju jap disa shkrime që e konfirmojnë këtë. Nëse mbani mend, Perëndia i tha profetit Jeremia. Ai tha: "Unë të njëja që përpara se të të krijoja në barkun e nënës tënde, para se të lindje të kam ndarë veç dhe të caktova si lajmëtarin tim në botë." Kjo gjë reflektohet sërish me fjalët e Palit. Por kur i pëlqeu Perëndis që më veçoi që në bark të nënës dhe më thiri me hirin e tij, e dini? Ja cili është problemi i madh që kam zbuluar në të gjitha udhëtimet që kam bërë dhe në të gjitha bisedat me njerëzit e kishave, në veçanti me njerëzit e biznesit, njerëzit që punojnë në botë, nënat me fëmijë të vegjël. Ekziston në kishë mendësia që vetëm pastorët, mësuesit, drejtuesit e adhurimit, stafi i kishës ka një thirrje me kohë të plot në jetën e tyre. Jo, kjo është një gënjeshtër e madhe. Nëse jeni të rilindur, por jo vetëm nëse jeni të rilindur, çdo që ne njerëzore, ne kemi thirrjen e Perëndis për jetën tonë.
Dhe dini cila është kjo thirrje? Të jemi nën kontraktor që ndërtojmë banesën me porosi të Perëndisë. A nuk është e mrekullueshme kjo? Pra nuk dua që të mendoni më kurrë. Unë jam nga fusha e biznesit. Jo. Perëndia ka vendosur dorën e tij në jetën tënde që të ndërtoj banesën e tij me porosi. Amen. A mund të thoni amen për këtë? Por tani pyetja është, Perëndia e krijoi këtë plan që para lindjes sonë. E shkroi në një libër për jetën tonë, qartë? Pra është një libër me titullin Alek Bevir. Dhe Perëndia tha se aty ka shkruar gjithë jetën e Alekut. Pyetja që ngrihet tani, jo vetëm për Alekun që të kuptohemi. A do të përmbushim ne atë që ai ka shkruar në librin e tij? E kuptoni? Pa shikoni pak predikuesit, kjo është e manishme. Tek predikuesit pikërisht ky varg flet për sovranitetin e Perëndisë. Thoni të gjithë sovraniteti. E kuptova që tërë ato që bën Perëndia janë për jetë. Nuk mund t'ju shtohet dhe t'u heqësh asgjë. Dhe Perëndia vepron kështu me qëllim që njerëzit të kenë frikë prej tij. Çfarë po thot ai? Perëndia po thot, e kam planifikuar banesën time me porosi që nga fillimi dhe asgjë nuk do të më pengojë që të përfundoj. Banesa ime do të ndërtohet. Ky është sovraniteti. Por vargu i radhës flet për vullnetin e lirë, zgjedhjen tonë. Shikoni se çfarë thot më poshtë. Ajo që është në këtë çast, ka qenë më parë. Pra ajo që është. E mbani mend që thash që ju të gjithë që jeni ulur këtu bashkë tani, po ta hapni të gjithë librat tan me siguri do ta gjeni aty këtë, sepse ajo që është ka qenë me kohë në mendjen e Perëndisë. Dhe ai e shkroi në një libër. Dhe ajo që do të vi, pra e nesërmja jon, ka qenë më parë. E mbani mend kur thash që Perëndia e shkroi në një libër para se të ekzistonte edhe dita e parë? Po shikoni këtë. Dhe Perëndia heton atë që ka kaluar. Me fjalë të tjera, a e përmbushëm atë që ai kishte shkruar që të bënim në jetën tonë? Apo ndoqëm një drejtim tjetër, ndoqëm rrugën tonë? E dini çfarë më thot kjo gjë? Tek froni i gjykimit, për sa i përket thirrjeve tona, qartë? Ju lutem më dëgjoni, për sa i përket thirrjeve tona, ne nuk do të gjykohemi sipas asaj që kemi bërë, por do të gjykohemi në bazë të asaj që ishim thirrur ta bënim. A ka nevojë që ta përsëris? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim videosh falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. A duhet jo përsërisht? Përsa i përket thirrjes sonë në gjyq, e kam fjalën për gjyqin e besimtarit. Ne nuk do të gjykohemi bazuar tek ajo që bëm, do të gjykohemi bazuar tek ajo që ishim thirrur të bënim. Më lejoni që t'jap një shembull. Ju mund të shihni Jezusin të bëjë diçka të tillë tek gjyqi i tij. Ai mund të thojë: "Ungjëlltari Anderson, dil përpara të lutem dhe jep llogari për punën tënde." Mund të shihni një burrë që afrohet dhe shikon sa andej këndej, është pak i ndrojtur, pak i tronditur dhe thotë: "Ungjëlltari Anderson, Mos e ke fjalën për llogaritarin Anderson. Jezus, unë isha llogaritar. Isha njerëz që punonin për firmën time. Në fakt ne kemi ndihmuar disa kisha me mbajtjen e llogarive." Ungjëlltari Anderson: "Ku janë 366.178 mijë shpirtrat që të thirrat i fitoje për mua nazi? Ku janë ata birë?" "Por unë nuk kam qenë kur nazi, Jezus. Unë kam punuar llogaritar, a di? Ne në fakt ndihmuam një kishë si pjesë e punës sonë azi. Gjithçka e bërë për sa i përket thirrjes së tij do të digjet. Por mund të keni edhe këtë situatë. Jeni gati?" Agenti imobiliar Jones: "Dil përpara të lutem dhe jep llogari për punën tënde." Shikon të afrohet një burrë me sa duket i tronditur, shumë i tronditur, i ndrojtur, shikon sa ndej këndej dhe mendon: "Mos e kam ndonjë tjetër?" Dhe i thot: "Agenti imobiliar Jones, jep llogari për punën tënde." Ai thot: "E ka fjalën për pastorin Jones? Unë kam qenë pastori 800 njerëzve. Unë e kam bërë 30 vite këtë punë. Të thira që të punoje si agent imobiliar dhe të ndriçoje si një dritë e fortë në tregun e punës. Nëse do ta kishe bërë këtë gjë, dy nga agentët që do të punonin për ty në kompaninë tënde, ato do të kishin ndikuar në disa njerëz të cilët do të kishin ndikuar në fund tek 1.978.776 njerëz. Po për shkak se nuk e bëre këtë gjë, u detyrova që të marr dikë tjetër për ta bërë. Dhe përveç kësaj, doja që të ishe ndihmës i kryesor në këtë kishë
me 1000 anëtar nga ana tjetër e qytetit ku ti hape kishën tënde. Po ta kisha bërë këtë gjë për 12678 shpirtra që do të ishin ndikuar pres e kishën për përjetësinë, ti do të kishe marrë meritat e plota për këtë gjë. Por tani gjithçka që lidhet me thirrjen tënde do të digjet. Për këtë arsye u them vazhdimisht anëtarëve të skuadrëson, edhe dikur u thosha më shumë. Daryl Emmanment, Vicky Emmanment, çdo shpirt që unë dhe Eliza prekim, çdo shpirt që Addison i prek, çdo shpirt që Matt i prek, çdo shpirt që ne ndikojmë, për çdo shpirt, edhe ju merrni meritat e plota për të sikur ishit bashkë me ne në atë fushë. Prandaj është shumë e rëndësishme që të jeni në vendin që ju ka thirrur Perëndia. Por nëse po mundoheni që të hapni kishën tuaj, të bëni punën tuaj kur Perëndia mund t'ju ketë thirrur në një vend tjetër, jo të shërbeni aty në kishë. E kuptoni çfarë dua të them? Ju mund të keni këtë situatë. Motra Jones, dil përpara dhe jep llogari për punën tënde dhe vjen një grua dhe thotë: "Dëgjoj Jezus, unë u futa në grupin e grave dhe shkrova një libër dhe organizova disa konferenca për gratë, ku janë tre fëmijët që të thirrja të rrisje." Ti arrite të futeshe në qarkun e folzve dhe i le pasdore fëmijët. Po ti kishe rritur siç të thira unë të bëje, për të gjithë 5.178.776 shpirtrat që ata do të ndikonin për përjetësinë, ti do të kishe marrë meritën, por tani gjithçka që bëre do të digjet. Ne nuk do të gjykohemi sipas asaj që bëm. Do të gjykohemi në dritën e asaj që ishim thirrur të bënim. Unë kam shumë histori që mund t'ju ja tregoj për këtë. Mendoj se një nga më të famshmet që ndikoi shumë tek unë dhe më hapi syt është një miku tim shumë të ngushtë që është pastor i një kishe në Karolinën e Veriut. Ata kanë rreth 4000 veta në kishën e tyre dhe ne jemi miq shumë të ngushtë. Për një periudhë para shumë vitesh ishte pjesë e bordit tonë dhe ai më mori një herë dhe më tha: "John, dëgjoj pak se çfarë më ndodhi para disa netësh në kishë." I thash: "Patjetër, çfarë ndodhi?" Ai tha: "Kemi një zotëri që ka 6 muaj që vjen në kishën time." Ai tha: "Është një njeri që bie në sy, vishet me veshje shumë të mira, ka flokë të bardhë të thinjur dhe vurare që gjatë shërbesës tonë, sepse kjo kishë është e mrekullueshme, kanë predikuar atje, atje shpëtojnë 100 njerëz çdo javë, 100 deri 120 njerëz shpëtojnë çdo javë." Por ai tha: "Ishte njerëzit që shpëtohen dhe unë shoh që i rrjedhin lot mbi faqe." Por e di çfarë më tha John? E ndjej që nuk janë lot gëzimi, e ndjej që janë lot dhimbje. Ai më tha: "Për fryma e shenjtë më ndaloj." Unë doja të shkoja të flisja dhe ai më tha: "Mos fol me të." Ai tha: "Pas 6 muajsh në shërbesën e mesit të javës të mërkurën, ky zotri u ofrua tek një nga ndihmës pastorët e mi dhe i tha: "Në vitin dhe i tha një vit, më duket se ishte viti 1980. Zoti më kishte folur në lutje që të hapja një kishë në këtë qytet në Karolinën e Veriut, në Fayetteville." Dhe ai tha: "Unë shkova, në fakt pash një ëndër për këtë gjë. Dhe pash godinën e kishës që duhet të ndërtoja." Dhe ai tha: "Ishte aq reale për mua, sa që shkova tek një arkitekt dhe i thash: "A mund të më bësh një skicë të kësaj ndërtese?" Ai tha: "E nisa kishën dhe hasa shumë kundërshti, dhe më në fund e mbylla fare. Nuk po shkoja gjikundi, dhe mos harroni, kur Perëndia ju thotë që të bëni diçka, po të shihni palin, dy herë u mundua që të shkonte në dy vende të ndryshme, dhe pastaj pa ëndrrën e burrit nga Maqedonia." Nëse e mbani mend personi i parë për të cilin u lut në Maqedoni kur ju bind Perëndisa, ai arrestohet për këtë dhe futet në burg. Dhe aty në burg, kur po lavdëronte Zotin, dy herë të burgut u hapën. Vetëm sepse është e vështirë kur Perëndia ju thotë të bëni diçka, kjo nuk do të thotë se nuk vjen nga Zoti. Dhe ai tha: "Hasa vështirësi, dhe dini çfarë?" E mbylla kishën dhe tha: "Nisa të udhtoja dhe të predikoja." Kjo gjë zgjati për disa vite, por më pas ju futa botës së biznesit. Ai tha: "Më pas ai nisi të hapte një vizatim. Ky vizatim këtu është një skicë që bëri artisti i ëndrrës që pash në vitet 1980. Dhe ai hapi atë dhe ishte e njëjta godinë që kishte ndërtuar pastor Ali." A i tha: "Unë besoj me të vërtet se isha personi parë që zgjodhi Zoti për të ndërtuar këtë kishë." Po predikoja për këtë në një konferencë dhe menaxheri zyrës sonë ishte në një konferencë dhe ishte një konferencë shumë e madhe. Ishin mbledhur rreth 20.000 veta dhe mbaj mend, a i erdi dhe më tha diçka. A i tha: "Erdi një pastor tek unë në fund, unë kisha predikuar këtë mesazh." Dhe pastori ishte pak i mërzitur dhe pastori më tha: "Me siguri a i nuk e beson atë që predikoj sot." Dhe menaxheri zyrës si me i tha: "Po, e beson sigurisht që e beson." "Jo, nuk ka mundësi që ai ta besoj atë." Ai ja ktheu: "Absolutisht." Ai tha: "Po ti, pse je kaq i shqetësuar?" Dhe pastori i pa dhe i tha: "Kur isha ende e ri, Perëndia më kishte folur në zemër dhe më bëri thirrje që të shërbeja në Filipinë. Por unë kisha ndërtuar këtë kishë dhe e drejtova për 30 vite. E dini se çfarë bëri menaxheri zyrësime? Gjë shumë e zgjuar." Ai tha: "Çfarë do të bësh lidhur me këtë?" Një vit më pas morëm lajme që ky pastor ja kishte lënë kishën e tij zvendësit të tij. Pra zvendësit të tij. Dhe tani ishte në Filipine ku shërbente dhe po kalonte shumë mirë atje. Unë mendoj se kjo e radhës është një nga historitë më të mira që ilustron vërtet se ne të gjithë jemi thirrur që të ndërtojmë mbretërinë e Perëndisë në mënyra tona unike. Vitin e kaluar më kërkuan që të shkoja për darkë me forca speciale. Dhe aty ishte një instruktor i forcave speciale. Ai ka 17 vite që punon me ata.
dhe unë kam shumë respekt për forcat speciale SEAL. Mbaj mend që u ulëm dhe se kisha kuptuar se ai donte shumë që të fliste me mua. Atëherë, unë e pyeta cila ishte historia jote. Dhe kështu ai u hap dhe nisi të më tregonte historinë e tij. Dhe unë u kujtova nga historia e këtij njeriu për 2 orë. Nuk i thash asnjë fjalë, por ai më tregoi se ai kishte qenë në Universitetin Biblik për 2 vite. Dhe pastaj ishte në vitin e 3 të programit të praktikës dhe akuzuan se kishte patur marrëdhënie me një vajzë të kishës. Ai më tha John, nuk e kisha bërë, po ai më tha, mi hoqën kredencialet dhe më zbuan nga kisha. Ai tha, humba 3 vite të jetës sime. Isha i shkatëruar. Marrëdhënia ime me Zotin nuk ishte më e ngushtë, por ai tha, u bë më e ngushtë sepse unë ju afrova më tepër. Dhe ai tha, kur ju afrova Zotit, ai më foli dhe më tha, nuk të kam thirrur për shërbim, të kam thirrur në ushtri. Ai tha, atëherë shkova në marinë. Në fillim shkoj në ushtri, shkoj tek forcat ajrore, tek marinësat dhe më pas tek forcat detare. Ishte ajo e fundit. Më tha John, tek të tjerat nuk pata rast. Ai tha, ai marinës e patë gjithë listën dhe më tha, s'ka gjë. Nga që ngulmova, oficeri rekrutimi nxjerr një listë tjetër dhe nisi të lexojë gjithë këto specialitete dhe arriti tek fjala SEAL. Dhe ai thot, ja, këtë duhet të bëj unë. Dhe ai tha se fryma e Zotit lëvizi brenda tij. Këtë duhet të bëj unë. Ai tha, jo, çe do këtë punë, sepse vetëm 0.01% e djemve ja dalin ban. Të gjithë në këtë zyrë kanë lënë programin e forcave speciale. Ai tha, nuk më intereson. Këtë duhet të bëj. Ai që nuk dinte oficeri ishte se ky nuk dinte të notonte. Kuptoni? Dhe për t'i bërë gjërat më të vështira, në fëmijërinë e tij ai kishte bërë disa operacione sepse kishte shumë të ngushtë kanalin e veshit dhe i kishin futur tuba në vesh. Dhe prandaj nëse uji prekte sa do pak veshin, ai kishte dhimbje të tmerrshme. Dhe ai tha, "John, unë u luta dhe mësova vetë si të notoj me dhimbje të tmerrshme." Dhe në fund pas shumë muajsh me lutje, u zhyta deri në disa metra pa dhimbje, 1.5 metra pa dhimbje. Krejt papritur e kuptova se veshët e mi ishin shëruar plotësisht. 3 herë më pak e përfundoi programin. Dhe të treja herët e ndryshme ndodhi një fatkeqësi. E kam fjalën për fatkeqësinë e pabesueshme. Ai ka vite me forca speciale dhe nisi të më tregonte disa nga historitë. Për shembull, kur telefoni i tij i fikur dhe që nuk kishte një numër të programuar, kishte automatikisht marr prindrit e tij kur ata ishin në një studim biblik dhe nisën të luteshin teksa dëgjuan të shtënë armësh gjatë një misioni të tij. Ai nisi të më tregonte histori që më ngritën qimet e krahut përpjet. Dhe në fund të darkës e pash atë dhe i thash: "Unë sot isha në praninë e një njeriu të Perandis." E pra Brandon, ai nuk predikonte si ti dhe unë. E dini? Ai nuk bën këtë gjë. Pastor Mark, ai nuk predikon si ti dhe unë. Por e dini çfarë? Ai është një nga burrat më të mëdhenj të Perandis në të cilin kam patur ndonjëherë privilegjin të kaloj kohë. Ai është në vendin e tij si nën kontraktues dhe ndërton banesën me porosi të Perandis. A mund të thoni amen për këtë? E po. Në më shumë se 20 vite udhëtimesh, më duhet ta them këtë gjë. Në fakt, kanë qenë 25 vite. Unë kam parë pastor kryesor që e kuptova në zemër se duhet të ishin zvendës pastor. Kam parë biznesmen dhe kam kuptuar se duhet të ishin në shërbim. Kam parë pastor që e kanë kuptuar se duhet të punonin jashtë kishe. Në fakt pash një pastor dhe i thash atij pastori, ti nuk e thirrur për shërbim. Unë besoj me bindje që Perëndia të ka thirrur të punosh në botë. E dini që ai pastor më telefonoi pas një viti dhe më tha, nuk punoj më në një kishë, por punoj në botë dhe po kaloj shumë mirë në jetën e tyre, sepse ne u bëjmë presion njerëzve. Mbaj mend një herë mora në telefon njërin dhe ai kishte një kompani me kamion. Ai jepte miliona të tëra për mbretërinë, por e ndjeu se nuk po i shërbente Perëndis aq mirë sa duhej dhe e shiti kompaninë e kamionëve. Hapi një kishë dhe që atëherë nuk kam dëgjuar më për të. Dhe kanë kaluar 20 vite, e dini? Unë dua të sigurohem që të gjithë e dinë që Perëndia ka një thirrje të veçantë në jetën tonë. E dini, kur vjen elektricisti, ai nuk shet tablone e përgjithshme, por më lejoni t'ju themi gjë. Ai është pjesa kyçe për të sjell korrent në atë shtëpi. Zoti na ka thirrur të gjithëve që ta bëjmë këtë gjë. Por e dini çfarë më manit vërtet? Për këtë banesë me porosi që po bën Zoti. E dini çfarë thot Bibla? Bibla thot se kombet do të vinë në këtë banesë dhe do ta shohin. Po, kombet do të vinë dhe do ta adhurojnë Zotin në tokën e re dhe në qiellin e ri. E dini cila është gjëja e manitshme? Pjesa ku do të tregojmë atë pjesë të ndërtimit që kemi bërë ne. Imagjinoni hidraulikun për shembull që punoi e ndërtoi krahun perëndimor të shtëpisë së bardhë. E imagjinoni se sa i lumtur ndihet ai kur i biri kthehet në shtëpi dhe i thot: "Baba, baba, ne do të shkojmë për një ekskursion tek shtëpia e bardhë." Ata të shoqëroi edhe unë. Imagjinoni se sa kënaqet i biri kur të gjithë fëmijët thonë: "Ai bëri punimet hidraulike të shtëpisë së bardhë." Sa më madhe do të jetë kjo gjë në banesën me porositë të Perëndisë, sepse më lejoni t'ju them diçka. Një ditë shtëpia e bardhë do të shëmbet. Një ditë shtëpia ime do të shëmbet. Shtëpia juaj do të shëmbet, sepse sipas Biblës, e gjithë toka do të pastrohet nga zjarri dhe Perëndia do të vendosë një tokë të re dhe një qell të ri.
dhe ky qytet, kjo ndërtesë për të cilin punoj do të zhduket. Për këtë arsye Jezus i thot, mos punoni për atë që zhduket, por punoni për atë që do të qëndrojë në jetën e përjetshme. Ne do të mund t'ju tregojmë të gjithë këtyre kombeve. Travis, do t'ju mund t'ju thuash, shikoni, ja ku është pjesa ime që kam bërë në këtë ndërtesë. Në fakt banesa e tij është një qytet, por kjo është pjesa që kam ndërtuar unë në këtë qytet. Apo e kuptoni? Shumë mirë. Thuajeni së bashku, ne jemi nën kontraktor që ndërtojmë banesën me porositë të Perëndisë. Shihemi në emisionin e ardhshëm. E pra, me siguri ju po mendoni pas këtij mësimi, nga ta di unë se cila është thirrja ime. Ja se çfarë duhet të bëni. Hebrejve 11:6 thotë se Perëndia i shpërblen ata që e kërkojnë atë me besim plot zell. Nuk thotë se Perëndia i shpërblen ata që e kërkojnë me raste me dyshim dhe habi. Ja cili është hapi që duhet të hidhni? Ta kërkoni me zell Zotin me besim. Gjëja e dytë, Psalmi 92 thotë se ata që janë mbjellë në shtëpinë e Perëndisë do të lulëzojnë. E dini? Po të mbjellni një farë molle, nuk do t'ju mbijë një pemë pjeshke. Nëse jeni mbjellë në një kishë lokale, do të lulëzoni e do të bëni si çdo perëndia që të jeni. Dhe tani vjen e treta. Mos u pengoni nga marrëdhëniet, siguria apo parat. Ato do ta mbysin atë që Perëndia ju ka krijuar të bëni. Ju inkurajoj. Kërkojeni Perëndin me zell. Siguroni që jeni mbjell në kishën tuaj lokale dhe kushtojuni asaj. Dhe shikoni se si jeta juaj lulëzon dhe jep frytin për të cilin jeni krijuar të jeni dhe ta keni. Mirë se erdhët tek mësimi 6. Nuk më besohet që kemi arritur në mësimin e fundit, sepse unë dua të vazhdoj. Kurse ju nuk doni? Në rregull, dua ta hap me këtë shkrim të jashtëzakonshëm. Ne po flasim për besimtarët. Cilat janë dy drejtimet që ne do të gjykojmë? Numër 1, përfshirja jonë në ndërtimin e mbretërisë dhe numër 2, përfshirja jonë ose mënyra se si ndërtojmë jetët individuale. Më lejoni t'ju tregoj diçka që lidhet me të dyja. Kjo është e jashtëzakonshme. Por ai që mbjell dhe ai që ujit janë një. A nuk ju pëlqen puna në skuadër? Kjo gjë më gëzon. Nuk mendoj se kur nisa shërbimin 30 e ca vite më parë, ne nuk kishim këtë koncept, të qenit pjesë e një skuadre. Sot e kemi, dhe mua më pëlqen që jam pjesë e një skuadre. Mua më pëlqen skuadra jon tek Messenger International. Më pëlqen e gjithë skuadra jon dhe partnerët e lutjes, dhe partnerët financiar tek Messenger International. Por ai që mbjell dhe ai që ujit janë një. Dhe se cili do të marë shpërblimin e vetë, si pas mundit të ti. Kjo që shini është një thënie mrekullueshme në fjallin e Perëndisë. A mund të thoni një amen për këtë? Si punojmë, shikoni pak Romakve kapitulli 12, vargu 6. Aty thot, edhe duke pasur dhunti të ndryshme si pas hirit që na u dha. Më pëlqen ky shkrim. Ne të gjithë kemi dhunti të ndryshme. Këto dhunti të ndryshme na ndihmojnë që të përmbushim thirrjen tonë që na ka caktuar Perëndia për të ndërtuar banesën e tij me porosi. Dua të them, e dini, unë kam patur dikur privilegjin të ndërtoja shtëpinë time. Mbaj mend që ishi ata punëtorët që vinin, në kontraktorët. Më besoni që isha i manhitur. Dhe kur vinin zdrukthare dhe nisnin e bënin shkallë dhe ishin shumë të zotë në punimin e drurit. Unë thosha vetëm, wow. Dhe po kështu është edhe me frymën e shenjtë. Perëndia na ka dhënë dhunti të ndryshme që të mund të ndërtojmë banesën e tij me porosi. Dhe nëse i përmbahemi dhuntis son, e dini, edhe personi më i mirë në tokë është, duhet ta riformuloj. Personi më i mirë në kishë është ai që vepron me dhuntin e dikujt tjetër. Personi më i lumtur në kishë është ai që mundohet të punojë me dhuntin e tij, ose ne që punojmë me dhuntin ton. Pra dhe duke pasur dhunti të ndryshme si pasirit që na u dha, shikoni fjalët kyçe, këtu janë hir dhe dhunti. E dini që fjala dhunti është cherries? Tani shumë nga kishat e shohin hirin si falimëkatësh, një dhuratë falas dhe shpëtim. Dhe kjo është 100% e saktë. Por cherries do të thot po ashtu, fuqia Perëndisë në jetën tonë, që na jep aftësinë për të bërë atë që përndryshe nuk do ta bënim dot me forcat tona. E mbani mend që Pali tha, punova më shumë se të gjithë apostujt, por nuk punova unë, por hiri Perëndisë në mua. Ai po thoshte, hiri më fuqizon që të mund të bëja më tepër, të kem më tepër fryt se të gjithë apostujt e tjerë. Atëherë, fjala e dytë është dhunti. Po të shihni këtë fjalë në greqisht, po të marrim fjalën cherries dhe të shtojmë 1 m dhe 1 a, çfarë na del? Fjala karizma. Kjo është dhuntia specifike e hirit që Perëndia e ka vendosur në jetën tonë, që na jep mundësinë të bëjmë atë për të cilën ne jemi krijuar. Për shembull, një nga karizmat e jetës sime është të shkruarit. Ju them të vërtetën, nuk kam qenë shkrimtar i madh derisa Perëndia më foli. Dhe sa për ju e dini që kjo quhet fjala e hirit të tij.
E mbani mend që Pali tha se ju dorëzoi tek Perëndia dhe tek fjala e hirit të tij? Kur Perëndia më foli në 1991, më tha: "Bir, dua që të shkruash." Anglishtja ishte lënda ime më e dobët. Nëse isha përfaqe zez, në sat kam marr 3.7. Dua të them, kam takuar vetëm një tjetër që kishte më pak pikë se unë anglisht në sat. Dhe Perëndia më thot mua që të shkruaj, por kjo fjalë përmban karizmën që më jep aftësinë për ta bërë këtë. Dhe tani 19 libra më pas, thuajse 10 milion kopje që i kam shpërndar në të gjithë botën në më shumë se 73 gjuhë, mund të them me sinqeritet që Zoti më dha në jetë dhuntinë të shkruarit. Tani dua t'ju them një nga dhuntit që nuk është në jetën time, dhe kjo është të kënduarit. Sa herë që unë këndoj, familja ime angullin, ulëret dhe më godet me gjëra. Djali im qesh, një tjetër dhunti është kërcimi. Familja ime qesh me mua kur mundohem të kërcej. Ata më thonë, nuk e rritëm. Nuk ishte një nga karizmat që më zhdën. E kuptoni? Pra, dhe duke pasur dhunti të ndryshme si pasirit që na u dha, le t'i përdorim ato. Për çfarë t'i përdorim? Për të ndërtuar banesën me porosi, apo jo? Shikoni pak e Parë Pjetrit kapitulli 4 vargu 10. Aty thuhet, gjithsesi le ta vënë në shërbim të tjetrit dhuntin që ka marr. Pra kjo është fjala në greqisht karizma, por nuk do thotë çdo pastor, nuk do thotë çdo predikues, nuk do thotë çdo apostull. Thot gjithsesi, nëse jeni të rilindur dhe jeni të mbushur me frymën e Shenjtë, ju keni një dhunti apo disa të tilla në jetën tuaj. Çfarë janë këto dhunti? Ato janë aftësia e Perëndisë që nuk i bëni dot me fuqitë tuaja, që ju japin fuqinë për të ndërtuar banesën e tij të përjetshme. Pra le ta vëmë në shërbim të tjetrit, mos e mbani kot. Perëndis nuk i pëlqen kurse përdorni dhuntin tuaj, e kuptoni? Ajo që ju pengon të përdorni dhuntin tuaj është frika. Gjithsesi le ta vënë në shërbim të tjetrit dhuntin që ka marr, si administrator të mirë. Kjo është një tjetër fjalë kyçe. Administratori është ai që menaxhon atë për sa i përket dikujt tjetër. Dhuntia e Perëndisë në jetën tuaj nuk është aftësia juaj, por aftësia e tij. Por ai ju ka lënë ta administroni. Ta zëm se po t'ju jep jasharën time me korrent. Por do t'ju them, unë nuk do t'jem për 6 muaj. Përdore si të duash. Ju mund të vini në oborin tim dhe të më prisni të gjitha pemët dhe ta mbushni me trungje kudo dhe të më bëni shumë keq oborin. Më besoni, do të më jepni llogari kur të vini në shtëpi. Ose mund të thoni, do t'i pres të gjitha këto pemët dhe do t'i heq këto degët e padëshiruara. Dhe unë do të vinë në shtëpi dhe do të them, wow. Por ajo që dua të kuptoni është, edhe pse është shara ime me korrent, ju mund ta përdorni si të doni. Dua t'ju them, ka njerëz që u është dhënë dhuntia e komunikimit, këngës, ka njerëz që janë thirrur të drejtojnë miliona njerëz në praninë e Perëndisë. Por ata e kanë përdorur për qëllime të Hollywoodit, për të regjistruar disje, për çejfet e tyre. Është djegur. Por dua që të fiksoni një gjë. Ju do të mund të zgjidhni si do ta përdorni atë dhunti. A do të ndërtoni mbretërinë, a do të ndërtoni jetën tuaj, a do të ndërtoni për të përjetshmen apo do të ndërtoni për të përkohshmen? Si administrator të mirë të hirit të shumëfarshëm të Perëndisë, që do të thotë të shumëanshëm. Ka shumë dhunti të ndryshme në kishë dhe një nga bekimet më të mëdhaja që kam marr nga udhëzimet në të gjithë botën është që mund të shoh në të gjitha dhuntitë ndryshme të mrekullueshme të jetëve të njerëzve. Jan vërtet manice. Po të shohësh mirë gjithë shtrirjen dhe pamjen e përgjithshme, mbetesh i manitur kushe atë që Zoti i ka dhënë njerëzve. E dini, mbaj mend herën e parë që predikova, pasi unë dhe Liza u martuam. Liza isha ulur në radhën e parë, e dini që e kishte zënë gjumi top? 5 minuta pasi fillova predikimin dhe shoqja e saj e ngushtë, ulur pranë saj, po flinte aq mirë, sa që i pash që i rrodhën jarg nga goja. Dhe ja si shpuna. Unë nuk isha aftësinë për të folur, por kur Perëndia më tha, dua që të shkosh dhe të bësh pastori të rinjve në Orlando, Florida, mbaj mend që herën e parë që dola për të predikuar e gjithë turma u entuziazmua. Gruaja ime rinte ulur aty dhe më thoshte, mos na turpëro, të lutem, mos na turpëro. Unë dola përpara dhe të gjithë u ngritën në këmbë dhe bërtisnin e brorisnin dhe unë pastaj i dhash mikrofonin pastorit dhe shkova dhe ula afër Lizës dhe po dridhesha. Dhe ajo më pa dhe tha, kush e ka pushtuar trupin e tim, shoqi? Kjo dhunti erdhi. Dhe ajo dhunti më dha aftësinë për të bërë atë për të cilën jam thirrur. A e kuptoni këtë gjë? Kurse tani dua që të shikoni e Parë Korintasve kapitulli 4 vargu 2. Dhe tjetra që kërkohet, ja kërkesa e vetme e një administratori. Ajo që kërkohet në administratorët është që secili të gjendet besnik. A nuk është e mrekullueshme kjo? Zoti tha, ju kam dhënë këto dhunti, por ka një kërkesë. Të jeni besnik, thoni të gjithë besnik. Në rregull, mirë. E kam bërë këtë me skuadra drejtuesish në të gjithë vendin, por le të nxjerrim në ekran vetëm fjalën besnik. I kam thënë, mirë, pra më jepni për kufizimet e fjalës besnik, dhe që të kursejmë kohë dhe me që disa nga antarët e skuadrës time janë këtu, ata i din përgjigjet. Ja se cilat janë përgjigjet më të shumta që ka marrë. Këmbgulës, i besueshëm, i besës, i besuar, i përkushtuar, i sinqert. Këto janë përgjigjet më të zakonshme që më kanë dhënë skuadrat e drejtuesve në gjithë Amerikën, kur u kam mësuar këtë ekipeve të tyre, kuptoni? Por ka një përkufizim të fjalës besnik që nuk e kam dëgjuar asnjëherë. Dhe është ky, shumë fishimi. Dua t'i kujtoj shëmbëlltyrën e talentave dhe shëmbëlltyrën e minave. I mbani mend? Ishte një njeri që i dha administratorve të ti 5 talenta, 2 talenta dhe 1 talent.
Nuk besoj se ishin talenta, besoj se ishin dhunti, karizma. Dhe ajo nis në një udhëtim të gjatë dhe pastaj u kthye. E mani mend se çfarë bëri ai që kishte 5 talenta? Ai u fut punës dhe i shumëfishoi. Dhe kur u kthye padroni i tij, i dha 10 talenta. Ai me 2 talenta i shumëfishoi ato që i dhan dhe i ktheu 4 talenta. A e dini se cili ishte shpërblimi për këta të dy? Ishte i njëjtë. Të lumtë, shërbëtor i mirë dhe besnik. Ishte besnik. Vini re që Jezus i identifikon besnikrinë vetëm në një aspekt. Nuk kemi asgjë tjetër në shëmbulltyr. Nuk tha se ishte i besueshëm, i besës. Ai tha vetëm që shumë fishoi. Ishte besnik mbi pak gjëra. Unë do të vëm mbi shumë gjëra. Hyr në gëzimin e Zotit tënd. Në fakt këto janë të dyja vargjet për atë që nga 5 i bëri 10 dhe ai që nga 2 shëmfishoi në 4. Po më ndiqni? Por kemi edhe atë që shkoi dhe groposi talentin e tij, dhuntin e tij. Dhe kur shkoi padroni, ai tha, pata frikë. Frika ju pengon që të përdorni talentin tuaj. E kuptoni? Unë kisha frikë, isha i trembur. Dhe ai nuk e kuptoi karakterin e padronit të tij. Ai tha, mendoja se isha një njeri i ashpër. Zoti nuk është i ashpër. Apo talleni me mua? Ai është një atë që na inkurajon. Forca, forca, forca. Unë jam me ju, nuk jam kundër jush, jam me ju. Do të keni sukses. Ai është personi më optimist në jetën tuaj. I tillë është Zoti, kuptoni? Apo më ndiqni? Po, kurse tjetrit? Tjetrin ai është dhe i thot, shërbëtori i lig dhe përtac. Pastaj i thot, merë një talentin e ti dhe jepi ani ati që ka 10. E kuptoni? Ai që kishte 5, bëri 10 dhe përfundoj me 11. Dhe ati si mbetet gjë. Dhe një ditë kur po lutesha, Perëndia më tha, a e ke mërë që unë nuk mendoj si socialist, kam më tepër mendësi kapitaliste. Perëndia socialist do t'ju kishte dhënë 3 secilit. Dhe pastaj 2 besnikët do të kishin bërë 6 dhe përtaci do të kishte qëndruar tek 3-shi. Dhe Perëndia socialist do t'i kishte marrë 1 secilit nga ata që bën 6 dhe do t'i lindë me 5. Ato të dyja do t'i jepte atij që të gjithë të kishin 5. Perëndia nuk është socialist, por kapitalist në mendësinë e tij. Predikimi i mirë John, amen. Cili ishte urdhërimi i tij i parë për ne? Jini të frytshëm dhe shumëzoni. Ai nuk po thoshte vetëm bëni fëmijë. Ai po thoshte gjithçka që po ja jap, ktheheni të shumëfishuar tek unë. Ndërtoje shtëpinë time birë. A e kupton? Dhe unë do t'ju drejtoj dhe udhëzoj në këtë proces. Po si shumëfishojmë ne? Një nga mënyrat e para se si mund të shumëfishojmë, që nuk është më kryesorja, kjo është një nga mënyrat, është përmes dhënjes. Thoni të gjithë dhënja. Mirë, dua të dëgjoni se çfarë tha Jezusi. Jezusi tha: bëjini miqt për vete me mamonin e padrejt, me pasuri toksore pra, që kur të keni munges, pra kur të largojni nga kjo tokë, miqt që keni zënë me pasuri toksore, t'ju pranojnë në banesat e përjetshme. Me fjalë të tjera ai po thotë, përdorni ato që keni në botë dhe transformoni për qëllimet e mbretërisë. Sepse kur i konvertoni burimet e botës për qëllimet e mbretërisë, kjo do të thotë që i keni bërë të përjetshme burimet tuaja. Sepse shikoni pak, e 2 Korintasve kapitulli 9 vargu 9 aty thuhet, ai shpërndau, ai ka dhënë, i ka përdorur burimet e tij për mbretërinë, u ka dhënë të varfërve. Mos harroni që nuk janë vetëm të varfrit financiarisht. Të varfrit janë ata që kanë nevojë për Perëndin. Drejtësia e tij mbetet në përjetësi. Pra me fjalë të tjera, duke i transferuar financat e tij për mbretërinë dhe duke bërë të mirë në jetët e njerëzve, ajo që ka bërë ai do të mbetet për jetë. Ja të shohim një sipërmarrës të zakonshëm. Ai punon shumë, ai fiton para dhe thotë, do t'i mbaj të gjitha këto para. Do t'i rregulloj fëmijët e mi, do të rregulloj gruan time. Do t'ju tregoj një histori të vërtetë. Të gjithë e dinë se mua më pëlqen golfi. Nuk ka njerëz që s'e di këtë. Dhe një nga partnerët tan, a e dinte se do të flisja tek qendra ëndra në Los Angeles. Dhe tha, "John, do të jesh shumë pranë Rivierës. A ke dëshirë të luash?" Dhe unë i thash, "O Zoti i madh, po." Dhe shkova të luaja në Rivierë. Ishte një ditë e shkëlqyer. Nuk po e them rezultatin e me radh, por ishte ditë e mirë. Po isha 3 pikë më shumë pas 4 gropash dhe arrita të shënoja 70 pikë. Pra besoj se e kuptuat nëse dini të luani golf. Por gjithsesi, po ktheheshim në hotel me makinë dhe ai më tha, "A mund të të bëj një pyetje?" Ai di që shumë shpejt do të bëhem 50 vjeç. Dhe dua t'ju citoj fjalët e tij. Ai tha, "Jam bërë cop, kam një biznes prej 9 milion dollarësh. Gruaja ime është rregulluar, fëmijët i kam të rregulluar. Pse duhet të sfilitem në të 50-tat dhe të ndërtoj bizneset e mia deri në 35 milion?" I thash pyetje me vend, por më lejo të t'jap këtë përgjigje. Ta zëm se do të të them, un kam shkruar libra mjaftueshëm, gruan dhe fëmijët i kam të siguruar, jam në të 50-tat. Pse duhet të sfilitem me të shkruaj më tepër libra apo të udhëtoje, të hipi në avion e të predikoj njerëzve? Ai më pa dhe tha, "Kjo është e tmerrshme, nuk do toja të isha në vendin tënd kur dalësh para Jezusit." Un i thash, "Ti sapo më the po të njëjtën gjë. Problemi është se ti je shkëputur nga thirrja jote. Ti mendon se thirrja ime është thirrje drejt për drejt, kurse jotja është e shkëputur. Ti nuk e ke kuptuar se Perëndia të ka vendosur në botë jo vetëm që të jesh një dritë e fortë në tregun e punës,
por që të grumbullosh burime që ne të vazhdojmë të shpërndajmë këtë ungjill. Ai më tha, wow, e mora 6 muaj më vonë. E quajnë Scott, i thash Scott, si po kalon? Ai më tha, ka 6 muaj që ato fjalë që më the, më përndjekin çdo ditë. Unë i thash, po çfarë po bën? Ai më tha, po bëhem cop që të ndërtoj bizneset e mia deri në 35 milion dollar që t'jap më tepër për mbretërinë. Kjo është ajo që duam të themi, të gjithë jemi thirrur për të ndërtuar banesën me porosi të Perëndisë. Për këtë kam folur edhe në libër për sa i përket dhënies. Por partneriteti është gjë e madhe, e dini? Pali tha, kur i jep një shërbimi, ti bësh partner. Të gjithë partnerët në Messenger International, secili prej tyre që na ka dhënë që të na ndihmoj të fitojmë njerëzit në të gjithë botën, ata do të marrin meritën për çdo shpirt që kemi fituar. Nga e diun këtë gjë sepse Davidi tha, ata që më ndenjën prapa dhe ruajtën paime do të shpërblehen një lloj si ata që dolën në fush betejë. Ju do të bëheni vërtet pjesë e skuadrës. Kam para me anëtar të skuadrës të ulur këtu tani që kanë vite që janë partner financiar tanë. Ju do të merrni vërtet merit për çdo shpirt që unë Eliza kemi prekur bashkë me pjesën tjetër të skuadrës së Messenger International. Kjo është një gjë me rëndësi që gjendet tek Filipianëve kapitulli 4. Por këtë do t'ju tregojmë një herë tjetër, mund ta lexoni në libër. Mënyra e dytë se si mund të shumëfishohemi është me anë të shërbimit. Thoni të gjithë shërbimi. E dini? Një nga antarët e bordit tim ka në kishën e tij guvernatorin Hagby. Është në kishën e tij. Pra, guvernatori Hagby është në kishën e tij. Kuptoni? A mund t'ju them se guvernatori Hagby punon te parkingu? A e dëgjuat se çfarë thash? Ai drejton trafikun për hyrje në parking, sepse ai e kupton, unë jam thirrur për të shërbyer. Kur unë nisa të shkoja në fillim në kishë, ai punonte në kafene. Pra ka kaluar nga kafeneja në parking. Mos më keq kuptoni, ai është i thirrur në arenën politike të Shteteve të Bashkuara. Por ai e kupton, jam po ashtu i thirrur të shërbej në kishën time lokale. Jam po ashtu i thirrur të shërbej, dhe ja kush një dritë shumë e fortë në të gjithë kombin, por po ashtu e nuk kupton se sa e rëndësishme është të shërbesh. A e kuptuat këtë gjë? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhit, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Apo e kuptoni? E dini, un kam besim të plot dhe thash dhe më parë që njerëzit që shërbejnë për shërbime do të shpërblehen për çdo shpirt që do të ndikojë. Nuk do të haroj kur një predikues shumë të madh i cili shërbente. Në fakt, Oral Roberts, në kohën kur Oral Roberts bënte takime shumë të mëdha, dhe në atë kohë ai kishte një pozicion në skuadër, dhe një mbrëmje ishte pas një perde dhe tha, unë mund ta bëj këtë, unë mund të ngrihem dhe t'ju predikoj këtyre njerëzve. Dhe fryma e shenjtë i foli dhe i tha, nëse del atje tani dhe do t'ju predikosh atyre, nuk do të marrësh merit për asnjë shpirt. Po për shkak se po bën atë që të thash të bësh, po rri këtu në këmbë dhe po bën atë që duhet të bësh me këtë skuadër, për çdo person që do të fitohet sonte për mua, ti do të marrësh meritën e përjetshme. Ja sa e rëndësishëm është shërbimi. Apo më kuptoni? A mund t'ju them? Është shumë e rëndësishme që ne si kishë të shërbejmë, sepse duhet t'ju them diçka. Nëse shihni Pietrin, ai po bën gjithë predikimin. Apostujt po bëjnë gjithë punën në 5 kapitujt e parë të librit të veprave. Por e dini se çfarë ndodhi? Shohim që besimtarët nisin të kuptojnë, hej, ne duhet të predikojmë po ashtu, sepse thuhet, ata predikuan në çdo shtëpi. Pastaj kalojmë te kapitulli tjetër, kapitulli 6, dhe ata nisën të caktonin njerëz që t'i shërbenin ushqimin vejushave. Njëri prej tyre ishte Filipi dhe tjetri ishte Stefani. E dini çfarë thot Bibla? Pasi vun duart mbi ta dhe i caktuan që t'i shërbenin ushqimin vejushave, sepse apostujt thanë ne duhet të përkushtohemi lutjes dhe fjalës Perëndis, Bibla thot se numri i dishepujve në ato ditë nisi të shumëfishoj shumë. Më lejoni t'ju them diçka. Po të fitoj 10.000 veta për Zotin çdo muaj dhe bëj këtë në mënyrë të vazhdueshme, më duan 50.000 vite për të fituar të gjithë njerëzit e tokës, me kusht që në ato 50.000 vite askush të mos vdes dhe askush të mos lind. Por nëse kemi 2 njerëz, dhe secili fiton 2 njerëz, bëhen 4 njerëz, dhe secili nga ata të 4 fitojnë 2 të tjerë, e kështu vazhdon, duan 3.6 vite. Të parët quhen shtesë, të dytët quhen shumë fishim i madh. Kjo ndodh kur ne zëm vendet tona të shërbimit. Dhe unë besoj se Perëndia vendosi qëllimisht këtë në librin e veprave, që ne të shohim se sa i rëndësishëm është pozicioni juaj i shërbimit. Askush nuk ju sheh. Dhe në fakt Bibla thot se pjesët e trupit që nuk duken janë më të vëra se pjesët që duken. Pse japim rëndësi podiumit? Pse? Pse japim rëndësi platformës? Kjo është pjesa që duket. A e kuptoni që Perëndia tha që pjesët që marrin më tepër vlerë, më tepër nder janë pjesët që nuk duken? Pra ne duhet të ripërtërihemi me këtë në mendje.
Mënyra e tretë që të shumë fishojmë është përmes lutjes. Ne në Messenger International kemi partnerë lutje që luten. Më lejoni t'ju them diçka. Kjo është një gjë e vyer për mua. Kur shoh skuadrën time dhe ju them, "Ej, unë do të shkoj diku, dua që ju të luteni." Ju nuk e dini se çfarë qetësie dhe ngushëllimi ndjej përbrenda, sepse antarët e skuadrës dinë të luten. Më pëlqen kur dikush vjen tek unë dhe më thot, "Unë lutem për ty çdo ditë." Ka raste kur e bëj në mënyrë sipërfaqësore, por ka raste kur u them, "Unë të besoj." Dhe këta janë ndër njerëzit më të vyer e më me vlerë në jetën time. Sepse dua t'ju them diçka. Mund të kesh gjithë paratë e botës, por po nuk patë lutje, haroje. Gjëja e fundit për të cilën dua t'ju flas është mënyra se si ndërtojmë jetë individuale. Pikë së pari, si ndërtojmë tonën, apo rritemi, apo rriteni në Zotin. Kur ecni me dikë që është më i zgjuar se ju, ju rriteni. Kur ju ecni me Zotin, do të rriteni. Do të bëheni më të pjekur, do të bëheni më të mençur. E dini, unë mendoj se Davidi ishte i tillë. Kujto pak Davidin, Davidi jetonte në guva dhe shkretë të tjera, dhe në fund Zoti i çon disa njerëz, dhe njerëzit që Zoti i çon janë gjithë të pakënaqurit, por zhlind të lënduarit. Këta janë njerëzit që Zoti i çon Davidit. Por e dini se çfarë të marrnit? Që ai ndikoi tek ata, ata nuk ndikuan tek ai. Dhe ata u bën disa nga njerëzit më të njohur të gjithë atij brezi, sepse ndenjën me të urtin. Imagjinoni dot se çfarë ndodh me njerëzit kur ne ecim me Jezusin? Kur ne ecim me frymën e tij, ne bëhemi më të urtë. Ne mund të dallojmë nëse dikush po ecën vërtet me Jezusin, nëse është bërë më i perëndishëm. A është më i përulur? A ka më tepër vizion? A ka më tepër pasion? A u është shuar zjarri? Nëse u është shuar zjarri, nuk po ecin me Jezusin. Është një ecje e përditshme. Duhet të gjesh kohë për të kaluar çaste në praninë e tij. Kjo është për veten tuaj. Po ndikimi im tek njerëzit e tjerë? Ne do të shpërblemi ose do të pësojmë humbje për sa i përket ndikimit ton në jetët e të tjerëve. Kjo nuk është vetëm rezultati i punës tonë, por po aq shumë edhe jetës sonë personale. Mënyra se si jetonim dhe i trajtonim të tjerët dikur, mënyra si i shohim të tjerët motivon mënyrën si i trajtojmë ata. Ose i ndërtojmë ose i shkatërrojmë. Nëse i shohim njerëzit si më inferior, ashtu do t'i trajtojmë. S'do t'i japim rëndësi nevojave të tyre dhe do t'i kritikojmë ata. Nëse i vlerësojmë individët, ne do të kërkojmë të ndërtojmë dhe forcojmë jetët e tyre nga një zemër me dhemshuri. Nëse i shohim njerëzit si burime, atëherë do t'i përdorim ata aq më tepër kur dëshirat, nevojat dhe kërkesat marrin më tepër vlerë se njerëzit. Nëse e shohim individin si të krijuar sipas shëmbulltyrës së Perëndisë dhe tej masë të çmuar dhe me vlerë, atëherë motivi ynë do të jetë t'i bekojmë të tjerët. Dhe kur duket sikur do të heqim në kurrizin ton. Si i trajtojmë kamarierët në restorant? Si e trajtojmë shitësin në dyqan? Si trajtojmë pjesëtarët e skuadrës tonë? Dhe se kam fjalën vetëm për veten si drejtues, e kam fjalën për antarët e skuadrës që trajtojnë të tjerë antar. Ai trajtojmë mirë, ai trajtojmë drejt edhe kur nuk është shefi. Si e trajtojmë bashkëshorten? Si i trajtojmë fëmijët tanë? E dini, të gjitha këto kanë shumë rëndësi për Perëndin. Është një zonjë që ka shkruar një libër me titullin Intramuros. Ajo ka emrin Rebecca Ruther Springer. Ajo jetonte në vitet 1800 dhe ky është një nga librat më të lexuar në krishterim. Por punati i saj është ai që i bëri turneun e qellit. Dhe mua më pëlqen shumë ky libër, sepse tregon se si marrëdhëniet tona këtu në tokë do të forcohen më shumë në qell. Jo se atje do të themi nuk të njoh kush je. Ne të gjithë e njohim njëri tjetrin, jemi antarë të së njëjtës familje. Dhe marrëdhënia jonë në qell është më ngushtë. Dhe kjo më pëlqen. Dhe kjo do të thotë që Aleku, Adisoni, Ostini, Ardreni do të jenë shumë të afërt. Ju të gjithë do të jeni të afërt me njëri tjetrin. Dhe ajo që më gëzon mua është se me që kam udhëtuar në gjithë botën, do të kem shumë shok të ngushtë në qellë. Por gjithsesi, ai tha këtë, ai tha në libër. Këtë ja ka thënë kunati i saj, ai tha. Asikur të mund të kuptonin për sa kohë jemi ende vdekatar. Se ditë pas dite ne po ndërtojmë për përjetësinë. Sa ndryshe do të ishin jetët tona në shumë drejtime. Çdo fjalë but, çdo mendim bujarie, çdo vepër altruiste do të bëhet një kolon bukurie të përjetshme në jetën e përjetshme. Më kujtohet një miku im Mike. Jemi njohur me të te Rockwell International. Isha inxhinier, kurse ai punonte si llogaritar për ta. Ne u bëm shok të ngushtë dhe Mike u merresh me taksat jashtë pune. Sigurimet mi bënte falas dikur. Një ditë ai iku nga Rockwell, edhe unë ika në Rockwell dhe ju futa shërbimin të krishterë, ndërsa ai hapi firmën e tij të kontabilitetit. Që atëherë firma e tij e kontabilitetit ka me sa dëgjova herën e fundit 12.000 klientë. Dhe e mora në telefon dhe i thash, Mike, sa prej tyre klientëve u ke dhënë fjalën e Perëndisë? Dhe ai ma ktheu, John, besoj 90% të tyre.
I thash, pra po thua se i ke dhën fjalën e Perëndis më shumë se 10.000 klientëve? Ai tha po absolutisht. A di se ka shumë pastor që nuk e kanë bërë këtë gjë? E pyeta, sa vetë ke drejtuar te Zoti? Ai më tha, o me qindra. E mbaj mend që ishim në telefon dhe më tha, javën e kaluar erdhi një kubanez që ishte shëruar plotësisht nga kanceri. Ai shkoi prapë te doktori. Ne po luteshim për të. Majku më fliste gjithnjë për një njeri me emrin Charlie që kishte ndikim të madh në jetën e tij. Dhe mora Majkun dhe i thash, Mike, ti gjithnjë më ke folur për këtë Charlie. Në fakt vajza e tij shkroi një artikull me titullin Njeriu më i madh që nuk e kam takuar ndonjëherë e ka emrin Charlie. Dhe i thash, Mike, më trego pak për këtë tipin me emrin Charlie. Dhe Majku nisi të qante në telefon, po qante me dënes të madhe dhe më tha, John, 6 nga 9 tetot dhe xhaxhallarët e mi u futën në çmendin. Ai tha, edhe mamaja ime përfundoi në psikiatri. Ai tha që të dy gjyshrit e mi u vranë me armë nga burra të tjerë. Ai tha, ky ishte fati im. Por ai përmendi, mamaja nuk më mbante dot për shkak të gjitha të lasheve tona. Ndaj më çoi tek një familje, tek një roje të një fabrike letre. Dhe emri atij njeriu ishte Charlie. Dhe Charlie për 7 vite i mësoi Majkut për Jezusin. E çoi në kishë çdo të diel. Dhe vazhdoi ta mësonte në rrugët e Zotit. A ishte një roje i thjesht baptist për këtë fabrik letre. Majku po qante në telefon dhe më thoshte, edhe unë do të kisha përfunduar në çmendin, edhe mua do të më kishin vrarë, po për shkak të asaj që Zoti bëri për me Charlie, shikoj e jetën time. Aty nisa të mendoja. Prit një minut, ndikimi i Charlie, shiko se si ndikoj tek Majku. Majku ka ndikuar tek 10.000 klient, të cilë u ka dhenë fjalën e Perëndis, por edhe ndikimi i Majkut në jetën time ka qenë shumë i thellë. Sa miliona vet më ka lejuar Zoti të ndikoj. A e kuptoni se sa miliona njerëz Charlie, roja e një fabrike letre ka ndikuar? Për këtë arsye ndikimi personal është shumë i rëndësishëm. Do ta mbyll me këtë. Histori e vërtet. Dua të flas për dy burra. Njeriu i parë quhet Max Yuk, me siguri se keni dëgjuar, vetëm nëse keni lexuar I prirur nga përjetësia. I dyti për të cilin do të flas quhet Jonathan Edwards. Sa për ju keni dëgjuar për Jonathan Edwards, një nga predikuesit më të mëdhenj në historinë e Amerikës. Max Yuk, ateist, ka bërë një jetë pa perëndi. Ai u martua me një vajzë ateiste dhe nga kjo lidhje 310 vdiqën në varfëri. 150 u bën kriminal, 7 vrasës, 100 ishin pianec. Dhe më shumë se gjysmë grave ishin prostituta. 540 pasardësit e tij kushtuan shtetit 1 milion e një çerek dollar. Dhe kuptoni që këto ishin shumë para për atë kohë. Por lavdi Zotit, për çdo monedh ka dy anë. Ne kemi edhe rastin e një njeriu të madh të Perëndis në Amerikë, me emrin Jonathan Edwards. Ai ishte bashkëkohës I Max Jukes, por u martua me një vajzë besimtare. U bë një hetim për 1394 pasardësit e njohur të Jonathan Edwards. Nga të cilët 13 u bën president kolegjesh, 65 profesor universitetesh, 3 senator të Shteteve të Bashkuara, 30 gjyqtar, 100 predikues dhe misionar, 60 shkrimtar me emër, njëri zëvendës presidenti I Shteteve të Bashkuara, 80 u bën zyrtar me poste publike, 295 u diplomuan dhe disa prej tyre u bën guvernator shtetesh dhe predikues në vendet e huaja. Pasardësit e tij nuk I kushtuan shtetit asnjë qindar këtë vetme. Pra, a e kuptoni se sa I rëndësishëm është ndikimi personal? Ndikimi më I madh që mund të kemi në jetën e dikujt është ta drejtojmë atë tek Jezusi. Shohim fjalët e Urta kapitulli 11 vargu 30. Aty thuhet: Fryti I të drejtit është një drui I jetës, dhe ai që shtie në dorë shpirtrat është I urtë, sepse Perëndia, si një peshkatar njerëzish, I mbledh dhe I pranon ata në përjetësi. Më lejoni t'ju them diçka. Ne kemi mundësinë që të ndërtojmë banesën me porositë të Perëndisë. Qoftë drejt për drejt përmes shërbimit apo përmes ndikimit tonë individual që kemi tek të tjerët. Unë mendoj se ne kemi një mundësi të jashtëzakonshme. Unë mendoj se ju jeni treguar të mençur që I dëgjuat këto mësime, që e lexuat këtë libër, që ta vini veten në të njëjtën linjë me Frymën e Shenjtë, e të ndërtoni banesën me porositë të Perëndisë, që me të vërtetë veprat e drejta dhe gjërat që ju bëni për Zotin me anë të forcës së Frymës së Shenjtë të qëndrojnë në përjetësi. E përjetësi, e përjetësi. Le të kënaqemi duke ndërtuar mbretërinë. Zoti ju bekoft. Ja se cila është ajo gjë që duam të theksojmë në këtë mësim të fundit. Pikë së pari, ju jeni thirrur për të bërë një ndryshim të rëndësishëm në këtë jetë. Perëndia ju ka dhënë dhunti.
Ju takon juve të zgjidhni të përdorni ato dhuntisë si të dëshironi. Mund të përdorni për të ndërtuar mbretërinë ose mund të përdorni për të ndërtuar jetën tuaj personale. E para do të digjet e tëra, kurse për të dytën ju do të shpërbleni përjetësisht. Për sa i përket ndikimit tuaj personal, mos harroni, njerëzit janë me vlerë. Ju mund të përpiqeni të trajtoni mirë njerëzit. Kjo do të zgjasë disa javë. Ju duhet të vlerësoni burrat, gratë dhe fëmijët në zemrat tuaj dhe të luteni, ja cila është detyra juaj. Të luteni që Perëndia t'ju tregojë juve vlerën që ka ai për njerëzit. Mos harroni, Zoti vdiq për njerëzit. Që Zoti t'ju tregojë juve atë vlerë, atë nder në zemrën tuaj drejt të tjerëve, siç e ka ai për ta. Dhe unë dua të lutem për ju në fund të i prirur nga përjetësia. Atë, në emër të Jezusit, të falenderoj për motrat dhe vëllezrit e mi që po na ndjekin tani. Ne jemi së bashku, ne po vim tek dhomat e fronit tënd, atë qëllor. Unë të kërkoj që Zot jetët e tyre të nguliten fort në fjallën e përjetësme të Perëndis. Unë të lutem Zot që t'japësh fuqin, që të jenë të bindur ndaj teje. Atë, unë të kujtoj premtimin tënd të beslidhjes, që ti po punon për të përmbushur në ne vullnetin dhe kënaqësinë tënde. Dhe unë të lutem që ta bësh këtë me motrat dhe vëllezrit e mi, dhe unë lutem që ata të marrin shpërblimin e plot, jo të pjesëshëm. Dhe unë lutem në emër të Jezusit. Unë lutem për forcën për t'u bindur. Unë lutem për një qëllim. Dhe unë kërkoj që dashuria dhe frika e Shenjtë e Perëndisë të ngulitet në zemrat tuaja. Unë lutem që prania e Zotit të gjallë të vijë tek ju tani. Dhe ashtu si fryma e Perëndisë së gjallë që fuqizoi Jezusin që të përmbushte fatin e tij, dhe unë lutem që ai t'ju fuqizoi juve që të përmbushni caktimin tuaj në këtë tokë. Në emër të Jezusit, ne lutemi. Amen. Unë ju dua shumë dhe ishte nder që ndava me ju i prirur nga përjetësia.